Mirëmbrëma nderuar televizikues, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel. Edhe sonte do të jemi së bashku në këtë orar transmetimi. Sot do jemi vetëm 2 orë pasi në orën 11 do jetë Top Story me një material ekskluziv. Gjatë këtyre 2 orëve gjithsesi që do të qëndrojmë bashkë, kemi përgatitur rubrika dhe të ftuar mjaft interesant. Sot duam të kuptojmë se si do t'i rikthehemi përditshmërisë, si do t'i rikthehemi jetës, çfarë do të na duhet, çfarë po mendon shkenca, çfarë po mendon bota, çfarë do na duhet në përditshmërinë tonë për të qenë të aftë për punë dhe për të vazhduar një normalitet jete. Si mund t'i drejtohemi pra përditshmërisë, duke patur parasysh që koronavirusi do të jetë dhe ndoshta për një kohë të gjatë pranë nesh dhe duhet gjejmë mënyra për të bashkëtuar. Për shembull, ministri i jashtëm grek foli për një pasaportë shëndetësore ku do na duhet gjithsecilit prej nesh për të udhëtuar në një mënyrë ose një tjetër të certifikojmë që jemi të shëndetshëm dhe të paprekur nga koronavirusi. Në të gjithë Bashkimin Evropian po trajtohet kjo ide. Rapid testet ka një garë në botë për të kuptuar se si mund të funksionojnë, deri tani janë të pacertifikuar, gjithsesi shkenca vazhdon huluptimet për të kuptuar se si këto rapid teste që në 10-15 minuta japin rezultatin të jenë të besueshme dhe të tregojnë realisht statusin e një personi, nëse është infektuar apo jo, dhe nëpërmjet këtyre rapid testeve, sigurisht ne mund të certifikohemi përpara se të marrim një avion, kur duhet hyjmë në një zyrë pune, apo atëherë kur të jetë e nevojshme kontakti me të tjerët. Edhe kjo do të ishte një mënyrë. Por do të shohim edhe specifikat e tjera. Bile, ndoshta për rapid testin do të arrijmë të bëjmë këtu live në studio një seancë ekzaminimi për të kuptuar se si funksionon. Çfarë është ky rapid test për cilin flasim prej më tepër se një muaj tashmë. Gjithsesi, si çdo natë, dua ta filloj emisionin me shifrat. Dhe shifrat janë këto: testet të kryera gjithsej janë 7758, raste pozitive 750, raste të shëruara 431, raste aktive 289, humbje jete deri tani 30. Flasim për botën, numri i prekurve nga Covid-19 ka shkuar në 3.110.690 qytetarë. Të dhënat më të fundit tregojnë se 215.231 persona kanë humbur jetën, personat të shëruar në gjithë botën janë 944.595. Këto janë tabelat e përditësuara deri në sekondat e fundit përpara se ne të hynim në transmetim. Kemi të ftuar mjek të ndryshëm, të cilët do të na shpjegojnë sot situata të ndryshme, elemente po kaq specifik të përditshmërisë që mund të na çojnë në një normalitet tjetër. Gjithsesi, ne do ta fillojmë me Pëllum Piperon, mjekun e njohur infeksionist. Mirëmbrëma profesor. Mirëmbrëma. Faleminderit, kemi më duket më shumë se një javë që nuk shihemi. Është ndjerë mungesa në Open. Na ke lënë bazdore jemi. Ja, e korrigjova më një herë, doktor, Së pari, përpara se të flasim për këto specifika që thash, pra çfarë mendon shkenca, çfarë mendojnë mjekët, si do t'i rikthehemi një lloj përditshmërie, dua gjithsesi të ndajmë së bashku opinionin tuaj mbi situatën në infektive. Pastaj të kalojmë tek materiali që ne kemi përgatitur për përmbledhjen e ditës së sotme. Sipas jush, si paraqitet situata aty? Situata në infektiv do të thosha është e qetë, është relativisht e qetë aktualisht. Kemi rreth 30 të smur, nga cilët 7 janë në terapi intensive, por me gjendje të stabilizuar, do thosha stabil, megjithëse në situatë do thosha relativisht kritike. Pjesa tjetër të pacientëve janë në gjendje të stabilizuar, të qetë, në kujdesin maksimal të mjekëve. Dhe ajo që është shumë rëndësishme ta theksoj është se nëse përpara 2-3 javësh kishim 7, 8 apo 10, ndoshta 12 të shtruar në spital, tash kemi 2, 3 maksimumi të shtruar në spital, çka do të thotë që numri i pacientëve me shenja klinike dhe me nevoja për të ushtruar në spital është minimizuar, është në kusht, është do thosha në nivelet të ulta, çka dëshmon që epidemia në vendin tonë është e butë, është do thosha relativisht e qetë dhe në indikator klinik në rënje progresive po të qëndrueshme. Ju thatë
epidemia tek ne është e butë. Doni të thoni që forma e virusit ka ardhur në një mutacion jo agresiv, kjo është ideja? Jo, nuk do të them këtë, neve nuk kemi të dhëna për të thënë që virusi ka pësuar mutacion, nuk mund të themi që virusi tek neve ka qenë i zbutur, unë do të thosha që masat kanë qenë adekuate, përgjigja ndaj ti ka qenë adekuate, përkushtimi i bluzave të bardha ka qenë adekuat, masat e qeverisë ka qenë adekuate, përgjigja e qytetarëve ka qenë gjithashtu adekuate apo optimale. Pra neve kemi mundur të përgjigjemi shpërthimit të kësaj epidemie edhe në vendin tonë me kushte, do thosha, apo me masa vërtet adekuate, dhe unë si mjek jam vërtet shumë krenar për këtë. Dakor, doktor, po hapja, a është adekuate? Se kemi thuaj se 2 javë që po shkojmë drejt hapjes tashmë, apo jo? Hapja, do të thosha, është proporcionale me ecurinë e epidemisë në vendin tonë. Madje do të thosha është do të thosha edhe pak e guximshme, dhe guximi për të vazhduar më tej është proporcional me epideminë, por edhe në raport me masat e marra. Pra, do të thosha që edhe hapja është apo lehtësimi i masave shtrënguese është proporcional me epideminë, dhe sinqerisht edhe kjo po ecën në raport, do të thosha, ashtu si kundër i morëm apo u morën masat për ta maksimalizuar kujdesin ndaj këtij virusi, po ashtu janë edhe masat lehtësuese në raport proporcional me ecurinë e epidemisë në vendin tonë. Dakor, doktor, po vendet të cilat po hape kanë edhe problematika. Për shembull, Gjermania u hap dhe ka patur një rritje të rasteve të infektuarve. Të ndjekim një material bashkë ta komentojmë. A e kemi ne edhe këtë rrezik, sepse do doja një opinion edhe nga ju. Po të shikosh paraditën e kryeqytetit për shembull, tashmë thuajse duket si një ditë normale. Kështu që nuk di se sa tashmë e kemi kuptuar që jemi në hapje, por jo në një hapje të plot. Shohim problematikën e Gjermanisë, më pas ju pyes. Ka bërë një hap prapa rruga e Gjermanisë në luftën kundër koronavirusit, në kohën që debatet mbi hapjen kanë pushtuar gjithë vendet. Në Gjermani është rritur numri i infektuarve, ai që quhet RO, pra ai që përcakton sa persona mund të infektoj një njeri me Covid-19. Nëse deri tani Gjermania e kishte mbajtur numrin e infektimit në shifrat 0.7, që nga dita e sotme ky numër ka shkuar në 1. Pra një njeri me Covid mund të infektojë një tjetër. Nga ana statistikore, kjo tregon se epidemia është konstante me një numër gati të barabartë shërimesh dhe të infektuarish të rinj. Por nga ana tjetër është një sinjal alarmi mbi Komitetin e Ekspertëve dhe kancelaren Angela Merkel për të patur më shumë kujdes në planet e tyre për heqjen e masave izoluese. Sipas ekspertëve, rritja e numrit të infektimit ka të bëjë me hapjen e disa bizneseve të vogla dhe shkollat që filluan të hënën e shoqëruar. Kjo edhe me masa mbi disiplinimin e lëvizjeve të njerëzve që duhet të përdorin maska me detyrim. Kancelaria Merkel ka deklaruar se shumë e rëndësishme për të mbajtur numrin e infektimit poshtë nivelit 1 nëse duam të fitojmë kundër koronavirusit. Në Gjermani numri të infektuarve është rreth 160.000, ndërkohë vdekjet kanë kaluar 6.100. Doktor, atëherë mund të rikthehen shifrat apo jo? Ka dy momente të rëndësishme në të cilat duhet i kemi në konsiderat. Është tjetër gjë të kemi raste pozitiv dhe tjetër gjë të kemi raste me klinik. Pra, numri i rasteve pozitiv që kanë rënë apo bien në kontakt me virusin mund të shtohet numri i rasteve që janë me klinik apo që paraqesin shenjë klinik apo që janë të smur apo që shtohen në spital, mund apo është konstant apo është në ulje. Pra janë dy momente shumë të rëndësishme të cilat duhet të ndajmë. Unë kam thënë dhe vazhdoj të them që neve nuk duhet kemi frikë nga hapja graduale apo nga lehtësimi gradual i masave shtrënguese, sa kohë epidemia është në kontroll. Por kjo nuk do të thotë që të ulim vigjilencën, të ulim kujdesin. Pra nëse themi
që duhet të kemi kujdes nëse hymë në një mjedis, nëse hymë në një mjedis publik, nëse shkojmë në spital, nëse shkojmë në një bank, nëse shkojmë në dyqan, nëse shkojmë në supermarket, duhet të kemi maskë, duhet të kemi doreza, nëse dalim jashtë, duhet të mbajmë distancën, nëse pra kujdesi duhet të vazhdojë të jetë maksimal, por masa duhet të jenë të lehtësuara dhe nuk duhet natyrisht të stepemi, por duhet që krahasimisht me ecurinë e epidemisë të mbajmë apo të respektojmë masat e domosdoshme për ta mbajtur virusin larg. Patjetër, po a duhet të bëhen edhe këto masa të detyrueshme për shembull, se jo rrallëherë kam parë në supermarkete, në shitore të ndryshme që njerëzit nuk e përdorin maskën. Nuk janë të detyruar, sugjerimet janë që duhet ta përdorin, por a duhet të bëhet kjo detyruar? Shpeshherë nuk respektojnë edhe distancat në ambientet publike dhe nuk është e thjeshtë i thuash dikujt të lutem largohu 1,5 metër se këto janë masat. Pra, a duhet ketë më tepër ndoshta imponim të këtyre rregullave, doktor, nëse nuk respektohen në masë? Po, unë besoj që natyrisht ne duhet të vazhdojmë të komunikojmë me qytetarët, ne duhet të vazhdojmë t'ju themi qytetarëve që të respektojnë masa, ne duhet mos të marrim masa në mënyrë që të mos kthehemi mbrapa. Pra, është e rëndësishme edhe komunikimi përmes jush, është i rëndësishëm edhe masat që merren nga qeveria, është gjithçka është e rëndësishme dhe do thosha madje do thosha e domosdoshme për t'ju thënë qytetarëve që janë disa masa që duken të rëndomta, që duken të bezdishme, po janë të domosdoshme, sa kohë nuk kemi një vaksinë për ta mbajtur për të qenë të sigurt nga virusi. Virusi nuk është zhdukur, virusi vazhdon të qarkullojë, virusi është midis nesh dhe sa kohë është midis nesh, duhet ne do e mos të jemi të kujdesshëm me masa maksimale për ta mbajtur atë larg, veçanërisht në fashat e popullatës të cilët janë më të rrezikuara, siç janë të moshuarit apo smurt kronik. Pra ne duhet ende të jemi të mësuar apo do thosha të kujdesshëm që sa kohë nuk kemi një masë mbrojtëse eventuale dhe të sigurt si është vaksina, duhet domos të marrim këto masat që duken të rëndomta, por janë shumë të rëndësishme për të kujdesur dhe për të ruajtur nga virusi. E qartë. Dhe mendoj që gjithsesi çdo kush nga ne ka të drejtën të thotë dikujt të largohet apo jo, sepse kam parë situata të ndryshme, nga më të ndryshmet në supermarket, kur njerëz saktuar e kanë parë veten ngushtë sepse dikush tjetër nuk respekton rregullat, janë detyruar edhe të konfliktohen verbalisht për këtë gjë. Gjithsesi secili ka të drejtën të kërkojë ruajtjen e distancës sepse kjo është shumë e rëndësishme, apo jo? Edhe mua më ka ndodhur këto ditë, ndoshta jam me fytyrë e njohur, kështu dhe në një farë mënyrë më kanë kujdes kur më shohin se kujdes se kam koronën me vete, por sinqerisht po them, sinqerisht më ka ndodhur të më thonë që apo të jem atje dhe të thonë kujdes, mbaj distancën. Pra, mua më duket që qytetarët janë se doktor, mendojnë që duke qenë optimalisht të kujdesshëm. Më fal, mendojnë që duke qenë ju një mjek në infektiv, keni posibilitet, pra keni probabilitet që të infektoheni. Normalisht jam më ekspozuar dhe mundësit për që unë ta përçoj virusin diku tjetër janë më të mëdha. Se kur ndodhe në familjen time, domethënë, mos kujtoni se familjarët mua më rrinë shumë afër. Vërtet? Po, natyrisht. Po thoni që jetoni disi distancuar, do me thënë dhomë vete, drekoni më vete, të gjitha këto? Ndoshta jo kaq shumë, por koha e ekspozimit është shumë e shkurtër, do të thënë janë vetëm disa minuta bashkë me familjarët e mi. E kuptoj. Kjo nuk është e lehtë, pavarësisht se ne po e marrim me sportivitet, me të qeshur, por gjithsesi ky është një moment realisht shumë i vështirë. Për ju që jeni të ekspozuar, po për gjithë ne, për shembull që nuk takojmë dot prindrit apo fëmijët e vegjël, është një situatë e cila nuk është e këndshme, po është e domosdoshme për të qenë të kujdesshëm. Gjithsesi e gjithë bota po shkon drejt hapjes tashmë dhe ka filluar të mendohet se si do të rikthehemi, si do të udhtojmë në tren, si do të udhtojmë në avion, çfarë do ndodh me turizmin, ne kemi folur gjatë për turizmin. Shohim për shembull çfarë do të ndodh me udhtimet, pastaj hap pas hapi edhe me sektor të tjerë të jetës.
Bota po mendon tani se si do t'jetë udhëtimi në kohën e bashkëjetesës me Covid-19 dhe të gjitha alternativat që janë propozuar deri më tani. Detyrojnë të gjitha kompanitë të reduktojnë sa më shumë numrin e pasagjerëve, si në udhëtimet me autobus, ashtu edhe në udhëtimet me tren e deri tek udhëtimet në metro. Të gjitha alternativat propozojnë një vendosje të njerëzve në formën e lojës së shahut që do të sillte ulje të numrit të pasagjerëve, rritje të çmimit të biletës, por një kompani italiane ka menduar një zgjidhje tjetër. Ajo quhet xhami i sigurt dhe është një projekt i një firme italiane, e cila po mendon se si kompanitë ajrore, ato që janë më të goditurat në këtë periudhë, duhet të ndryshojnë qëndrimin e njerëzve gjatë kohës së pandemisë, pa ulur numrin e pasagjerëve. Varianti i parë i propozuar bënte një shpërndarje që detyronte avionët të mbusheshin me pasagjerë 50 deri në 70% të kapacitetit të tyre. Kjo metodë do t'i mundsonte kompanitë ajrore që të mos ulnin numrin e pasagjerëve dhe çmimi i biletës të mos rritej gjatë bashkëjetesës me koronavirusin. Gjithashtu ajo është shumë e thjeshtë dhe e montueshme në sedilje. Çdo sedilje në avion do t'i vendoset një xham apo material plastik që ndan pasagjerët nga njëri tjetri. E vetmja pyetja është a do të funksionojë kjo? A mjafton vetëm një panel i tillë plastik për të ndarë qytetarët në kohën e Covid-19? Kjo do të shihet në vijim. Doktor, ky lloj izolimi nuk është as fare i bukur, nuk diskutohet, po ndoshta ndihmon. Ndoshta unë jam që kështu më, nuk e di, më radikal do të thosha, ose më, nuk e di, si t'ja vë emrin. Unë nuk jam dakord me këtë lloj masash, me këtë lloj xhamash, me këtë lloj ndarje. Për mua mjafton një maskë dhe gjithçka është më e sigurt sepse flasim për një virus respirator i cili shpërndahet me spërklat e mbështymës, mjafton një maskë dhe jemi të sigurt të gjithë. Pra nuk duhet dhe nuk ka arsye ta mbajmë botën as veten në presionin e këtij virusi, i cili natyrisht ka dëshmuar që ka shumë panjora, ka shumë rrezik, ka shumë do thosha pasoja, por gjithsesi ka një mundësi për ta parandaluar dhe masa më thjesht, më lehtë dhe e domosdoshme është vendosja e maske. Pra, ju po thoni që në një udhëtim me avion 2 orë ku ajri është i kondicionuar, sepse nuk ka mënyrë tjetër, do mjaftonte realisht një maskë, doktor? Një maskë dhe një kontroll përpara se qytetarit të udhtojnë në avion apo do thosha një ndërgjegjësim i qytetarëve që një person i sëmur të mos hypi në avion apo të mos shkojë në aeroport, mjafton për të qenë më të qetë, do thosha, edhe më të sigurt në avion. Neve, natyrisht, sa kohë nuk kemi një vaksinë, bota nuk është, apo nuk mund të jetë siç ka qenë, por natyrisht nuk ka arsye t'i vëmë qytetarët në një lloj presioni i cili nuk ka sens për mua. Një maskë është e mjaftueshme për të mos hedhur spërklat tek bashkëudhëtari apo tek ai që kemi afër në sedile. Ideja që mund të kemi aerozole, që mund të kemi qarkullim në ajër e tjerë me radhë në mjediset mbyllura vazhdon të jetë e qëndrueshme, mundet, por bëhet fjalë për persona të sëmur, për persona me shenja klinike. Unë e kuptoj që një qytetar natyrisht mund të jetë afebril, mund të mos ketë shenja, mund të jetë mbarsi i virusit, mundet që me testim apo me kollidje ta mundësoj hedhjen e virusit apo spërklat me përmbajtje e virusit tek bashkëudhëtari, por mjafton një maskë që të jemi mbrojtur. Nuk jam dakord me këtë lloj maskës dhe me këtë lloj presioni, qoftë mbi industrinë e turizmit, qoftë mbi qytetarët, qoftë mbi sepse beciklasi tashmë po vihet kudo, në çdo recepcion, në çdo kontakt me publikun, në çdo banak restoranti, këto janë prej beciklasi, do jenë dhomat e plazhit në rër. Duhet jemi të kujdesshëm, por nuk duhet, besoj unë dhe nuk është e nevojshme apo nuk është e domosdoshme që të vëmë apo të marrim masa të kësaj natyre të cilat përpos mundësisë për të mos u infektuar na mbajnë në një tension apo presion i cili psikologjikisht nuk është absolutisht pozitiv. Patjetër. Ja flasim për një studim të tillë. Pra, çfarë do thotë të qëndrosh në një dhomë për një kohë të caktuar, një kohë jo të shkurtër, me një person i cili është infektuar? Si vjen ky virus tek personat të shëndosh? Ta shohim studimin bashkë dhe ta komentojmë.
Regjia e kemi? Nuk e kemi? Sa po më konfirmuat që e kemi, kështu që vendoseni se si qëndron çështja. Atëherë, bëhet fjalë për një studim të cilin shumë shpejt do kemi mundësi ta interpretojmë bashkë doktor, sepse realisht është një problematikë shumë e madhe, të gjithë njerëzit pyetjen e parë që shtrojnë sot që flasim është pikërisht kjo, si do rifillojmë, si do ta rifillojmë jetën. Do dalim nga karantina, dakord, ka filluar hapje graduale, mbas 2 javësh ndoshta nuk do të kemi më asnjë pengesë për të dalë, por korona është dhe si do të mbrohemi në ambiente publike. Ta shohim materialin i cili është gati tashmë edhe e komentojmë bashkë. Në prag të hapjes së disa bizneseve duhen studiuar mirë mënyrat për të ulur riskun e infektimit. Ambientet me shumë njerëz për orë të gjata dhe me kondicioner mund të bëhen të rrezikshme. Në muajin mars në Korenë e Jugut u raportua për disa raste me Covid në një call center. Një ditë më vonë zyrat u mbyllën dhe filloi hetimi epidemiologjik. Call center ishte në katin e 11 të një pallati. Autoritetet koreane identifikuan 922 punonjës, 203 rezident dhe 20 vizitor. I pën tamponin të gjithë personave dhe dërguan rreth 16.000 mesazhe për njerëzit që kishin qëndruar më shumë se 5 minuta afër godinës. Këta persona u identifikuan nëpërmjet aplikacionit në celular që monitoron lëvizjen e njerëzve gjatë kohës së Covid-19. Në fund, nga 1140 raste të testuara, dolën pozitiv 97. 94 prej tyre punonin në call center në katin e 11 dhe të gjithë përveç se ishin në të njëjtën krah të zyrave. Studimi tregoi se Covid-19 mund të jetë shumë i rrezikshëm në ambientet e punës me shumë njerëz. Jashtë ambienteve të punës u infektuan vetëm 3 persona të tjerë, edhe pse më shumë se 1000 vet përdornin të njëjtin ashensor. Studimi tregoi se për t'u infektuar duhej edhe qëndrimi për një kohë të gjatë qëndrimi me njerëzit e tjerë, ashtu siç tregoi edhe një studim tjetër i një restoranti në Kinë, ku një person infektoi 9 të tjerë në një restorant. Edhe pse tavolinat ndodheshin larg, aty luajti rol vendimtar për infektimin, lëvizja e ajrit të kondicionerit në ambientin e restorantit ku ndodheshin 3 familje. Doktor? Unë mendoj që këti virusi nuk duhet dojë mos t'i veshim apo ti vëm kaq shumë thosha efekte, kaq shumë do thosha emërtime e tjera me radhë. Në qoftë se ju më thoni kishim 1000 ca raste dhe këto u infektuan 9, në qoftë se ju më thoni kishim 1600 ca dhe u infektuan 5 apo 2 apo 3, në qoftë se nga këto që u infektuan asnjëri nuk ka pasur klinik, mua më duket që neve në një farë mënyre po e bëjmë më të madhe çështjen se sa është në të vërtetë. Pra do e mos kur marrim indikatorë të kësaj natyre, duhet që në radhë të parë të vëmë indikatorin klinik. Doktor, dakord, po kur janë 1600 veta dhe një nga ata që infektohesh, edhe pse janë 2 jeti, kjo është e rëndësishme apo jo? Kështu që secili nga ne do të mundohet që të mbrohet. Kur sjellim indikator, kur sjellim shembuj, duhet që këto shembuj të shoqërohen edhe me indikator të rëndësishëm klinik. Nuk mjafton vetëm indikatori epidemiologjik, duhet dhe indikatori klinik. Mundet të infektohen 6 veta, 16, nuk e di se sa... Pra, për ju e rëndësishme është nëse përfundojnë në spital dhe në gjendje të rëndë. Jo, e keni gabim. Për mua është e rëndësishme sa sëmuren, jo sa infektohen. Mund të infektohen 6 apo 16 dhe nuk sëmuret asnjëri, do të thotë që neve duhet të gjejmë një mënyrë për të bashkëjetuar sa kohë nuk kemi një vaksinë, po jo të trembemi dhe të futemi në panik. Pra, në qoftë se në 1000 veta infektojnë 16 dhe asnjëri nuk sëmuret, a mund të më thoni çfarë ka ndodhur? Pra nuk ka ndodhur, do thosha asnjë gjë. Në qoftë se infektojnë 16 dhe sëmuren 6, nga ato 6, 5 vinë në spital, ky është problem pastaj, ky duhet të jetë problemi. Kjo është tjetër gjë, se këtë s'mund ta parashikojmë në momentin që njerëzit infektohen. Ajo pastaj është një statistikë tjetër. Gjithsesi infektimi është një rrezik apo jo? Ju po thoni që të mos shqetësohemi thjesht me infektimin, të mos trembemi kaq shumë nga infektimi. Është shumë e rëndësishme t'ju themi qytetarëve, t'i themi vetes që jo çdo ballafaqim me virusin është sëmundje.
Neve e dim shumë mirë që ky virus, si një virus respirator, natyrisht me të gjitha ato pasoja që po i përjeton sot bota, ka një fashë të popullatës të cilën e rrezikon më shumë, dhe këto janë të moshuarit dhe të smurt kronik. Fashat e tjera janë më pak të rrezikuara. Sa kohë nuk kemi një vaksinë, e vetmja mënyrë apo një skemë mjekimi apo një medikament anti-Covid, e vetmja mënyrë është shmangja apo distancimi apo ajo që quajmë masë distancimi social. Por neve nuk mund të themi që në 1060 veta u efektuan 6, se u bëm tampon dhe dolën pozitiv dhe ato 6 u sëmurën. Pra ne duhet të gjejmë, të thosha, një lloj komunikimi racional edhe me qytetarët për t'u thënë që kujdesi është i nevojshëm, por kontakti nuk është dramatik, kaq sa mund ta bëjmë, se s'kemi se ta bëjmë. Jo për të gjithë, jo për të gjithë të paktën, si shtat ju. Po jo, s'kemi se ta bëjmë kaq dramatik. Okej, e kuptova. Gjithsesi bota e tëra po kërkon sot mundësinë për t'ju rikthyer normalitetit, për t'ju rikthyer punës, për t'ju rikthyer shkollës. Edhe kjo me sa duket vjen vetëm nëpërmjet certifikimit të statusit personal, pra infektuar, i pa infektuar, i smur, i pa smur. Këto janë mënyrat se si po hulumton bota në këto momente, sigurisht nëpërmjet shkencës, për t'ju rikthyer përditshmërisë. Si nga këto është rapid testi, i cili do t'i jepte për shembull mundësi të gjithë njerëzve që dëshirojnë të bëjnë një test, ta bëjnë atë, sepse së pari kushton pak dhe së dyti në pak kohë merr një përgjigje, dhe kjo t'i jepte mundësinë shumë kujt që përpara se të marrë një shërbim të caktuar, përpara se të shkojë në një hotel, të marrë një avion, të certifikohet dhe të kuptohet se në çfarë stadi është kontakti i tij me virusin. Janë shumë shkencëtar, laboratorë në botë të cilët po punojnë për këto rapid teste. Ende janë të pacertifikuar, po kanë në garë pafundësisht shtëpi farmaceutike, laboratorë, siç thash, në të gjithë botën. Në Londër, OBSH-ja ka të vetët. Në Londër po punohet dhe pritet që një prej këtyre laboratorëve të ketë edhe një rezultat pozitiv. Gjithsesi të flasim për disa nga këto element, disa nga këto laboratorë, disa nga këto bërthama shkencore të cilat po punojnë për rapid testin. Të shohim materialin dhe ta diskutojmë edhe me profesor Piperon. Më pas ne kemi arritur të sigurojmë një rapid test, të nderuar teleshikues, e ritheksojmë, nuk janë të certifikuar në të gjithë botën, po për të kuptuar si funksionojnë, do të bëjmë një ekzaminim live në një studio paralele këtu në Top Channel. Të shohim gjithsesi botën në kërkim të rapid testit nëpërmjet një materiali. Në pritje për të patur një vaksinë të certifikuar, e vetmja që do të arrinte të sillte botës normalitetin në çdo sektor, vende të ndryshme po përpiqen të gjejnë mënyra për t'u afruar këtij normaliteti, duke parë se testet e certifikuar nga OBSH, pra ato me tampon, kërkojnë një kohë të gjatë të zbardhjes së rezultatit në gjithë botën, po provohen mënyra për të bërë teste të shpejta për të arritur tek përgjigjja nëse je apo jo i infektuar me koronavirus. Për momentin OBSH nuk ka certifikuar asnjë test të shpejtë, por shumë vende në botë po i aplikojnë edhe pse rezultatet atyre janë ende larg rezultatit të tamponit. Testimi antitrupave shihet si thelbësor për sigurimin e të dhënave nga qeverit për të përcaktuar pastaj masat e izolimit dhe imunitetin e popullatës. Sa më shumë këto teste i afrohen rezultatit të saktë, aq më shumë i afrohemi ne normalitetit. Megjithatë, kjo metodë sipas ekspertëve ka disa pikpyetje. Si fillim antitrupat prodhohen 7 deri në 14 ditë pasi virusi sulmon organizmin, kështu që ky lloj testi, nëse bëhet më herët, rezulton negativ, edhe pse pacienti tashmë mund të jetë në kontakt me virusin. Së dyti, virologët thonë se këto teste mund t'japin sinjale pozitive false, pasi trupi mund të ketë prodhuar antitrupa për një tjetër lloj virusi apo edhe për një grip të thjeshtë. Kështu nuk ka asnjë garanci që një test pozitiv lidhet drejt për drejt me SARS-CoV-2. Duke u nisur nga sa më sipër, ekspertët thonë se testet e shpejta duhet përdoren me shumë kujdes dhe mbi të gjitha nuk garantojnë një rezultat të besueshëm. Doktor Pipero, qëndro me mua sepse dua të shkoj në lidhje të drejt për drejt te doktor Blendi Toska, mjek i përgjithshëm, i cili është live në një studio paralele këtu në Top Channel, është së bashku me një pacient, do të na shpjegojnë si funksionon rapid testi, më pas sigurisht edhe doktor Pipero do na japi një koment. Mirëmbrëma doktor Toska. Mirëmbrëma jeni. Faleminderit që jeni me mua. Ju jeni specializuar për të bërë rapid testin, apo jo? Po, jam i trajnuar për ta demonstruar se si funksionon dhe rezultati. Si shtash, doktor, le të ndajmë disa opinione. Si shtash, por ju do më korrigjoni,
deri tani nuk ka një certifikim të rapid testit, apo jo? Praktikisht nuk ka certifikim zyrtar të themi, por disa, si për shembull Food and Drug Administration, ka bërë disa kërkime ku testet rapid po ushtrohen, sidomos në Kinë, në Wuhan. Ky shembulli që do marrim ne sot është bërë në Wuhan me 570 pacient dhe ka rezultuar me një, po themi, siguri rreth 95%, apo saktësia e këtij testi rreth 95%. Gjithmonë mbi ata pacient ku më përpara ishte bërë një test, po themi, gjenetik, ku është dhe testi i konfirmës që quhet. Pra, duhet bërë testi gjenetik së pari dhe më pas, testi gjenetik është i njëjtë me tamponin apo janë dy gjëra të ndryshme? Është e kundërta. Domethënë, test rapid shërben për një test të shpejtë dhe praktikisht shkencëtarët e kanë quajtur si test screening apo test studimor. Pastaj, testi i tamponit është një test që bëhet më në masë për një siguri më të lartë, ndërsa testi gjenetik është ai që bën një diagnozë të plotë. E kuptova. Gjithsesi, rapid testi po votohet shumë në botë për të arritur pra një rapid test besueshëm dhe nëpërmjet tij njerëzit arrin të shkojnë në punë, të vetë certifikohen, pra ose të certifikohen nga organizma të ndryshme, nga vendi i punës, nga një hotel i cili pret turist dhe kjo t'u jap mundësinë që të jenë certifikuar nëse kanë kaluar, nëse janë të smur në atë moment ose janë të shëndetshëm dhe nuk janë infektuar dhe të vazhdojnë përditshmërinë, apo jo? Qëllimi i rapid testit është ky. E drejtë, por duhet të ketë një mekanizëm kontrolli, që do të thotë, Instituti i Shëndetit Publik nuk duhet praktikisht ta japi kudo tek kushdo apo në shtëpia. Duhet të ketë një institucion ku të merret dhe me rastet epidemiologjike që të mblidhen të dhëna. Domethënë nuk mund të aplikohet në kushte shtëpie apo në kushte të pacertifikuara. Gjithmonë duhet të ketë një instancë ku në vazhdimsi të ketë një linjë të rregullt të rasteve dhe të studimeve. Patjetër, po ajo që do doja të dija në opinionin tuaj është pikërisht edhe kjo. Nëse dikur do të certifikohet dhe patjetër që bota po vrapon drejt kësaj, do të certifikohet një lloj apo një lloj tjetër i rapid testit, mirë do të ishte edhe liberalizimi i këtij tregu, apo jo, që kushdo që ka mundësi ta blejë këtë shërbim mund ta ketë. Praktikisht në kushtet ku ne jemi, në emergjencën që ne jemi, ky është një test i shpejtë, prandaj ne po flasim për shpejtësinë dhe kohën e të dhënave që ne duhet marrim. Më vonë pastaj sigurisht do ketë mekanizma të tjerë kontrolli, por duke quajtur dhe rapid test, emergjencën në të cilën ne ndodhemi, është mënyra më e durë për ta bërë në këtë formë. E kuptoj. Pra ne mbrëm në fakt folëm gjatë për turizmin, dhe ajo që dua të pyes është pikërisht kjo. Nëse një kompani turistike që posedon një resort apo nuk e di më shumë se aq, më shumë se një, dhe dëshiron të marrë klient, pra, a mundet t'i blej këto teste me gjitha siguritë e mundshme, duke u bërë nga mjek e tjerë dhe të certifikoj turistët e tij? Praktikisht duhet jetë gjithmonë në komunikim me instancat që është Instituti i Shtetit Publik. Ai duhet të ketë kontrollin e lejueshmërisë apo jo të këtyre testeve. Sepse pa një kontroll të tillë, kudo ku ne mund ta ushtrojmë këtë test, atëherë bëhet në mënyrë aq difuze sa askush nuk mundet të certifikojë nëse ti je apo jo. Patjetër. Doktor, na ndihmo të kuptojmë se si funksionon ky test në shpresën se shumë shpejt do të certifikohet dhe ndoshta do jetë një ndihmë e madhe për institucione të ndryshme, për të gjithë ne, për të kuptuar stadin në të cilin jemi dhe për t'i dhënë mundësinë ekonomisë të hapet, sektorëve të ndryshëm të jetës të hapen, apo jo? Po, ne do bëjmë një tutorial të thjeshtë që do shohim dhe do demonstrojmë se si bëhet një rapid test. Praktikisht, ne kemi këtu që është mekanizmi ku ne do shohim rezultatin. Këtu kemi një lancet, kjo lanceta është në formë plastike, që na shërben për të marrë kampionin e gjakut, është në formë vakumi, ku tërhiqet. Njëkohësisht, ajo që është kryesore, kjo është sterile gjithmonë, kjo që ka vendosur këtu, alkooli, apo ajo që ne do bëjmë sterilizimin apo disinfektimin e vendit ku do merret kampioni, dhe gjithashtu një puntur apo një çpim që i themi në gjuhën popullore ku duhet merret kampioni. Gjithashtu shumë e rëndësishme që të demonstroj dhe kjo që është kryesorja apo likidi i përkatës, ku vendoset mbasi është vendosur kampioni i gjakut dhe do presim 10 minuta dhe në krye të 10 minutave ne kemi një rezultat të thjeshtë. Praktikisht ky test, për ta shpjeguar, shërben për të identifikuar ato që ne quajmë antitrupat, ku janë dy llojesh, IgG dhe IgM.
Këto antitrupa prodhohen nga sistemi jon imun në momenti që ne bijem në kontakt me një alergjen viral në këtë rast. Duke qenë se ne bijem në kontakt, këto dy lloje të trupa shfaqen në trupin ton, ku të parat që shfaqen janë IgM-t në një kohë relativisht deri në një javë. Më pas vijnë ato që ne quajmë IgG-t ose antitrupat IgG, ku koha është relative, që do të thotë, mund të varjojë nga 2 javë deri në 6 muaj. Kjo është koha që mund të shfaqen dhe këto tregojnë kohën e ekspozimit të pacientit në fjalë ndaj këtij virusi. Çka do të thotë që nuk është një diagnozë 100%, por është një indikacion për të kuptuar nëse ne jemi të ekspozuar apo jo. Siç e thash, siguria e këtij testi është tek 95% mbi bazën e studimeve ku ky është marrë ky test në Wuhan. Atëherë, si fillimisht pozicionojmë dorën në këtë mënyrë, marrim gishtin për katës që përgjithsisht më i preferuar është gishti 4 i dorës, do bëjmë sterilizimin. Ju kujtoj nderuar televizionistë që jemi duke bërë një ekzaminim live me rapid test. Kemi doktor Toskën dhe një pacient i cili po i nështrohet këtij ekzaminimi rapid testit për të kuptuar nëse personi i cili po ekzaminohet Gjithashtu nuk do është infektuar apo jo, po. Dhe puntura duhet të jetë sterile. Gjithçka duhet të jetë në kuadrin steril. Edhe kjo është sterile dhe puntura është sterile. Pra marrja e gjakut në gisht, doktor, është pak a shumë si testet e diabetit, a zi më shumë se aq apo jo? Shumë e ngjashme. Pak a shumë identike njëjta gjë. Mund dhe të përdorim dhe lancetat që përdorim për marrjen e gjakut për matjen e glukozës. Është e njëjta gjë. Praktikisht, nëpërmjet lancetës, punturës, duke bërë sterilizim si gjithmonë, ushtrojmë pak presion në mënyrë që të kemi akses kapilar më të lehtë apo daljen e gjakut kapilar në mënyrë më të lehtë. Gjithmonë këto janë sterile, në kuadrin steril. Sa minuta do duhen, doktor, për të marrë përgjigjen më pas? Atëherë, minutat janë 10 minuta. Në krye të 10 minutave ne kemi një përgjigjen e këtij testi. Praktikisht ne morëm mostrën, kampionin, e vendosëm. Tani, ajo që ne duhet të bëjmë është të marrim solucionin për katës që shërben për të pozicionuar të gjithën këtë që sapo tham. Atëherë, hapim solucionin, praktikisht mbaruam punë me marrjen e kampionit, mund ta vendosim. Kjo është gjithmonë me alkool, me përmbajtje alkooli dhe në mënyrë që të mos ketë infeksion, po themi. Atëherë, marrim solucionin. Solucioni rekomandohet të hidhet 3 pika. Në 3 pika ne kemi një rezultat. Vendosim 3 pikat. Atëherë, relativisht ne kemi ekspozimin ku po të shohim me kujdes. Po, kamera të lutem, po ju shohim. Dhe në krye të 10 minutave, ne presim rezultatin. Për ta shpjeguar, në qoftë se shikoni me kujdes, këtu kemi C, IgG dhe IgM. C do të thotë që gjithmonë këto janë të ekspozuar me vija, kur është, do të që të jetë testi një indikacion pozitiv në kuptimin që është i saktë, atëherë gjithmonë linja C duhet të jetë e vendosur. Në të kundërt, nëse kemi vendosje të vetëm në IgG dhe IgM, atëherë testi nuk ka rezultuar i saktë, por duhet të ripërsëritet. Në këtë kuadër, në qoftë se dalim me C dhe IgG-n së bashku të dyja, do të thotë që testi është pozitiv. Në rast se kemi C dhe IgM-n, atëherë testi del pozitiv, por siç e shpjegova, IgM-ja është në fazat fillestare. Çka do thotë se ekspozimi është i fillestar. Ndërsa IgG-ja do thotë që ekspozimi është më i vonshëm apo në fazën terminale. Nëse na dalin të ekspozuara vetëm IgG-ja dhe IgM-ja, atëherë do të thotë që testi është i pasaktë dhe duhet ripërsëritur. Praktikisht do të presim 10 minuta për të konfirmuar që testi është i saktë.
Dakor, do t'i presim bashkë ato 10 minuta, ndërkohë dua të dëgjoj edhe opinionin e doktor Pipero, sigurisht të qëndroj në linjë edhe doktor Toska me opinionet e veta. Doktor, unë të rapid testin e shikoj si një mundësi shumë të mirë, që çdo kush nga ne të ketë mundësinë pra me një test kaq të thjeshtë, që mjafton vetëm gjaku, sigurisht kur ato të certifikohen dhe të bëhen të besueshëm, të arrijmë të kuptojmë se si është shëndeti i secilit prej nesh dhe më pas të ndërmarrim ato vendime që duhen në përditshmërinë tonë, siç mund të jetë një udhëtim, siç mund të jetë një për të bërë turistin në një hotel apo për të filluar punë diku, nuk e di, sepse kam dëgjuar shumë edhe shumë për shembull kompanitë të cilat thonë do na duhej rapid testi, kështu një herë në javë a bëjmë këtë test punonjësve për të qenë sigurt për të mos infektuar njëri tjetrin. Duhet jemi natyrisht të kujdesshëm në të gjitha interpretimet që bëjmë, të gjitha do thosha metodave egzaminuese apo konfirmuese të qoftë një infeksioni të sapo filluar apo të një infeksioni të kaluar apo atij që mund ta quajmë imunitet. Gjithashtu edhe me atë që mund ta quajmë një certifikat shëndetësor apo një siguri do thosha më shumë për të qenë të kujdesshëm për të udhëtuar, për të shkuar në plazhe të radhë, dua t'ju them që OBSH-ja nuk e ka mbështetur një ide të tillë, një ide të një pasaporte shëndetësore në këtë situatë. Praktikisht do të thosha edhe unë si mjek apo si një specialist i shëndetit publik apo si infeksionist jam apo e përkrah do të thosha iniciativën e OBSH-s për të mos e marrë këtë lloj iniciative që pra të kemi pasaportë shëndetësore në xhep për të shkuar diku për shumë arsye. Ndërkohë do të thosha që testet serologjike, sekundër është testi i shpejtë apo ajo që neve quajmë ELISA apo të tjera metoda për testin serologjik do flasim pak më pas, kemi dhe doktoresh Vjolcën. Po unë të doja mendimin tuaj për rapid testin, po. Edhe rapid testi është test serologjik. Pra është test serologjik edhe rapid testi. Pra dua t'ju them që diskutimet në botë janë të shumta sot. Ende nuk kemi një test do thosha të shpejtë apo rapid test të certifikuar, gjithsesi unë mendoj që rapid testi është një alternativë e rëndësishme do thosha për jo vetëm për të hequr merakun, por edhe për të parë nëse kemi qenë, jemi të infektuar apo kemi qenë të infektuar dhe tashmë kemi fituar imunitet, sikundër e tha mjeku pak më parë, duke parë të nivelin e IgM-s apo të IgG-s, gjithnjë duke ju referuar edhe panelit apo vijës së kontrollit në rapid testin, por ende sot nuk kemi një rapid test të certifikuar, ende nuk e kemi këtë gjë. Besoj që shumë shpejt ndoshta do të kemi një apo disa rapid teste të certifikuara dhe unë do të mendoja që rapid testet mund të jenë një alternativë e rëndësishme, jo vetëm qetësuese apo relaksuese për qytetarët, por edhe për shërbimet do thosha shëndetësore edhe për interesin publik, që në një kohë do thosha të arsyeshme apo mbasi ato të certifikohen, mund të lihen apo të lejohen për të realizuar në mënyrë do thosha të lirë nga qytetarët, qoftë duke bërë në një farmaci, qoftë duke bërë në një klinikë etj. Në mënyrë që ai që ka merak mund ta bëjë, ndërkohë që dua të saktësoj që testet më të mira diagnostikuese, ato që neve quajmë gold standard, janë ato që neve bëjmë sot që merren përmes tamponit dhe PCR-it, ndërkohë që testet serologjike, qoftë ELISA, qoftë testi shpejt, qoftë një tjetër test ndërmjetës që nuk e kujtoj dot emrin tashti, janë të rëndësishme qoftë për studime të mëtejshme për të parë si apo sa jemi të ekspozuar dhe të thosha nivelin e mbrojtjes apo përgjegjës imunologjike, sepse nuk janë apo si do thosha
teste diagnostikuese të certifikuara apo të vlefshme për të pasur në dispozicionin tonë sot. Patjetër, e thamë edhe në fillim të emisionit dhe është e rëndësishme kjo. Edhe rapid testi që po shoh në duart e doktorit tash, me sa shoh unë, është nuk jam i sigurt, aty më duket se është IgG-ja pozitive, pra kemi një person i cili me sa duket ka kaluar apo ka qenë infektuar dhe po nuk shoh C-n, nëse C-ja nuk është pra në vije e kontrollit nuk është pozitive. Doktor Toska do na e shpjegoj tani. Nuk e kuptoj dot, më duket se C-ja, pra ky është një test negativ në opinionin tim. Po, doktor Toska? Siç dhe shohim, është ekspozuar me vijën C. Çka do të thotë që testi është i rregullt dhe është negativ. Çka do të thotë që arbi praktikisht nuk ka qenë i ekspozuar. Në rastet kur do kishim dhe C-n dhe IgG-n të dyja, dhe sikur të ishte me një ngjyrim më të lehtë, kemi praktikisht një ekspozim të vjetër, po themi. Në rastin nëse do kishim C-n dhe IgM-n, ekspozimi do ishte i freskët apo në kohën më të shkurtër që mund të jetë nga 1 deri në 7 ditë. Në rastin kur ne nuk do kishim vetëm C-n, por të dyja IgG dhe IgM-n pa C-n prezente, çka do thotë ishte i pavlefshëm. I pavlefshëm. Dua t'i bëj një korrigjim doktorit. Nga 1 deri në 7 ditë nuk ka prodhim IgM-ja, IgM-t fillojnë ditën e 7 e më mbrapa, IgG-t fillojnë ditën e 10 edhe më mbrapa në rastin e Covid-19, sepse përgjithsisht përgjigjja imune e organizmit dhe formimi e antitrupave fillon nga dita e 10 deri në 14-ën. Për IgM-n, për Covid-19, IgM-ja fillon nga dita e 7 përgjithsisht dhe nuk di, ka një përjashtim Covid-19, por kështu është në përgjithësi përgjigja imunitare e organizmit njeriut. Vlen për Covid-19, siç e tha doktor Pipera. Siç tha doktor Pipera, okej. Perfekt, dakord. Atëherë mund të themi që spari pacienti është Nuk është pacient, është qytetar. Është qytetar. Pa na e quajt arbri. Dakord. Ne e quajtëm pacient sepse do bënim një ekzaminim. Kushdo që shkon të bëjë një ekzaminim presupozohet jetë pacient. Mund ta quajmë kampion studimor. Okej, dakord. E quajmë si të doni ju. Ju e dini më mirë. Arbi është okej. As nuk e ka kaluar, as nuk ka qenë i ekspozuar. As nuk ka qenë ekspozuar, as nuk është dhe të vazhdoj të ruhet sepse është me shëndet të plot, kjo është e rëndësishme. Sigurisht, ky rapid test, si thanë edhe mjekët, krijon pra një lloj qetësimi, një lloj tregon një lloj tendence. 95% të doktor Toska, apo jo, në mos gaboj? Po, 95%. Pra, ka 95% studimi i këtij testi është i këtij testi specifik që keni në dorë ju, se ka lloje të ndryshme rapid testesh, apo jo, të cilët janë me përqindje të ndryshme, pastaj besueshmërie. Po, doktor. Një konsiderat. Ky është një test sensitiv, nuk është kuantitativ, sepse që të masim sa dhe si jemi, duhet do e mos një test kuantitativ. Ky është një test sensitiv që dëshmon kemi rënë në kontakt, kemi IgM, apo e kemi kaluar dhe kemi IgG. Në rast se sensitiviteti është mbi 95%, është një test jashtëzakonisht i mirë. Okej, dhe në qoftë se kemi, ajo që duhet të di është, ky test apo testet të tjerë, me këtë përqindje ndoshta edhe më të mirë, rezultojnë të tillë, një njeri duhet ndjehet i qetë, apo jo? Dhe të vazhdojë për ditëshmërinë e tij. Natyrisht gjithçka është relative, duhet të ndjehemi të qetë, por ju thash, nëse një test ka sensitivitetin mbi 95%, është një test mjaft i sigurt për kohën. Patjetër, sepse në mos gaboj edhe tamponi vet ka një lloj përqindje besueshmërie, ka një double check. Janë tjetër gjë. Po, janë tjetër gjë, gjithsesi duhet gjithmonë kontrolluar 2 herë. Kjo për informacion të teleshikuesve, për të qenë qartë, sepse edhe ky lloj ekzaminimi që bëm sot live është për t'u dhënë juve një informacion, kemi folur gjatë për rapid testet shpesh herë gjatë këtyre javëve që kemi qenë në këtë maraton të drejt për drejt. Vetëm dua të rikonfirmoj dhe duhet të jemi korrekt me njëri tjetrin, ende nuk kemi një vendim
apo një, do thosha, dakordësim. E tham 20 herë, se të gjithë duam të jemi në rregull, profesor, me këtë. E tham të gjithë nga 20 herë. Okej. Po. Patjetër, nuk është certifikuar, kam pyetur te ministra e shëndetësisë në një lidhje live, kam pyetur nëse do të certifikohen, a do hyjnë në Shqipëri, tha patjetër. Kështu që kjo është një mënyrë certifikimi, pra është një mënyrë për të parë, për të verifikuar nëse dikush është ekspozuar ndaj koronavirusit. Gjithë bota po punon për rapid testin, kështu që të shohim çfarë do arrihet dhe nëse do ta kemi këtë mundësi e cila ndihmon për ditëshmërinë e gjithëve ne. Por ka edhe një analizë tjetër, serologjike, e cila ka filluar të ushtrohet tashmë tek njerëzit dhe kategori të veçanta në Shqipëri. Ne do të kemi më pas zonjën Durrës, pjesë e shërbimit të mikrobiologjisë, e cila do të na shpjegojë sa persona janë testuar deri tani, çfarë kanë treguar këto teste e sigurisht pyetjet e tjera. Po përpara se të përshëndes mjekët që kam në studio, doktor Toska, do të thojë diçka tjetër në lidhje me testin? Do të referohesh shifrave që unë përmenda për sensibilitetin, si shtatë doktor Pipero, janë ato nga të cilat është marrë nga ky protokoll që është bërë testi. Çka do të thotë që unë e referoj si shifër, mbi vlerat ky protokoll ka kryer studimet. E kuptoj. Perfekt, dakord. Doktor Toska, faleminderit shumë për prezencën dhe kohën në studio, informacionin e vlefshëm që na dha, që teleshikuesit kuptojnë pra se ç'është ky rapid test për cilin flasim në fakt prej kohësh. Kjo është procedura normale, një ekzaminimi me rapid test. Doktor Pipero, të falenderoj shumë për gjitha shpjegimet që dhe për ne sonte. Faleminderit juve. Shpresoj të mos mungoni më ka gjatë në Open. Më varet nga ftesa. Faleminderit atë mirë. Faleminderit edhe doktor Toska, me Arbin gjithashtu. Faleminderit që ishit me mua. Do të shkojmë në një material tani në televizionin tregon pikërisht për testet serologjike që po zhvillohen në kategori të ndryshme, kategoritë kryesisht të shërbimeve që kanë të bëjnë me mjekët, policët. Ndiqni materialin dhe më pas do të bisedojmë me doktore Zhvillca Duron, që është pjesë e shërbimit të mikrobiologjisë. Analizat serologjike kanë filluar të aplikohen edhe në Shqipëri që nga 20 prilli, në pritje nga ana e OBSH-s për të certifikuar këtë lloj testimi, ashtu se sikurse në të gjithë botën, edhe në vendin tonë kjo procedurë edhe në fazën e një testimi masiv. Vala e parë e testimeve ka filluar të aplikohet tek njerëzit që janë në vijën e parë, ata më në rrezik, pra personeli mjekësor, për të parë tek ata shkallën e infektimit, si i kanë antikorpet dhe nëse kanë kaluar apo jo koronavirusin. Testimi shpejt dhe masiv tregon si është imunizimi në trupën e mjekëve. Testimi ka një kohë për daljen e rezultatit deri në 90 minuta. Vala e dytë të testimeve do prek forcat policore, që gjithashtu janë në rrezik për infektimin me koronavirus. Analiza serologjike quhet ndryshe si një hetim inteligjent, jo më për të gjurmuar dhe konfirmuar rastet dhe kontaktet, por për të parandaluar lindjen e vatrave të reja. Analiza serologjike është përfshirë në një studim për zhvillimin e antikorpeve. Nëse e validohet nga OBSH, do t'i kalojë të gjithë qytetarëve. Zonja Duro, mirëmbrëma. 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 Faleminderit për ftesën. Faleminderit që jeni me ne. Edhe ky test nuk është i validuar nga OBSH-ja, apo jo? Testet serologjike desha theksoja fillimisht që janë dy lloj testesh, janë testet e shpejta që sapo u paraqit në insertin e mëparshëm, të cilët mund të kryen, dhe janë dhe testet laboratorike, të cilët kanë një kohë më të gjatë zhvillimit dhe zhvillohen me aparaturat. Në testet serologjike kanë si qëllim në përcaktimin e antitrupave ndaj viruseve që ndodhen në një organizëm të cilët kanë rënë në kontakt apo jo me të. Në testet serologjike janë përcaktojnë dy lloj antitrupash, aktualisht për infeksionin me cilin flasim, për virusin SARS-CoV-2 që shkakton sëmundjen e Covid-it, që janë të tipit të IgG-ve dhe të tipit të IgM-ve. Që do të thotë, ta shpjegojmë thjesht për shikuesit, po. Që do të thotë që antitrupat e IgM-ve shfaqen në qarkullim në rastin e Covid-it mbas ditës së 7 të fillimit të shenjave klinike dhe zakonisht çdo mbas ditës së 28 apo 30 të shenjave klinike. Ndërsa antitrupat e tipit të IgG-ve ose imunoglobulinat G, që të shfaqen në qarkullim më vonë, rreth 14 ditë mbas fillimit të shenjave klinike, dhe po ashtu do zhduken edhe më vonë nga qarkullimi. Dhe aktualisht për këtë virusin aktual, pra SARS-CoV-2, periudha e qëndrimit të IgG-ve në qarkullim
ende është e diskutueshme. Duke patur dhe kohën e shkurtër të këtij infeksioni që po bën rreth 4 muaj, ende nuk është arritur në një përfundim se sa gjatë qëndrojnë në qarkullim tot lloj antitrupash. Është një imunitet i qëndrueshëm i përhershëm apo është një imunitet kalimtar apo i përkohshëm? E kuptoj. Gjithsesi, sa të besueshme janë rezultatet nëse personi ka qenë i ekspozuar apo jo ndaj virusit nëpërmjet kësaj analize? Po. Atë në qoftë do lidhe me besueshmërinë e rezultatit, këtu janë dy momente. Ka të bëjë me besueshmërinë e testit. Testet, siç e thatë dhe ju, në qarkullim testet e shpejta ende nuk janë të certifikuara, ndërsa testet imunoenzimatike që janë ELISA apo një metodë tjetër më e përparë që është kemiluminescenca, janë teste që janë ka kompani që janë të certifikuara, por nuk janë të validuara. Nuk janë të validuara nga OBSH-ja. Por nuk janë të validuara. Ky është një test i merret nëpërmjet gjakut në venë apo jo? Kjo është procedura e thjeshtë, merret një përcaktimi antitrupave bëhet në serum, antitrupat bëhen në serum, do të thonë serumi nxirret nga gjaku venos. Gjak venos, perfekt. Ka filluar zonja Durro, në mos gaboj, ka filluar kjo procedurë tek personeli mjekësor apo jo? Testimi serologjik ka filluar në laboratorin e mikrobiologjisë në QSUT, fillimisht është filluar me grupet e riskut, që është personeli shëndetësor. Kemi filluar me personelin e spitalit infektiv, të cilët kanë qenë direkt në kontakt me këta të sëmurë. Ka filluar testimi pacientëve që janë të shtruar në 2 spitalet Covid, si në spitalin infektiv, ashtu dhe në sanatorium, dhe në një etapë të dytë pastaj dhe gradualisht do kalojë me gjithë sipas një grafiku me gjithë personelin e QSUT-s. Rezultatet deri tani çfarë kanë treguar? Ne ende nuk mund të flasim për rezultate, sepse të flasim për rezultate ose për të arritur në një përfundim se sa përqindje e këtyre grupeve kanë qenë në kontakt apo e kanë kaluar sëmundjet, duhet të bëhet një numër kampionesh ose një numër testesh, pak të jetë ai rezultati të marrim të jetë. Kështu që do presim besoj dhe një 10 ditë. 10 ditë. Për të patur një rezultat që për të qenë sa më afër realitetit. Parashikohet që nëse janë të suksesshëm dhe me të suksesshëm nuk e di, do na shpjegoni ju se çfarë nënkuptoni, do shtrihen në popullatën e gjerë. Në një etapë të dytë, mbasi të shikojmë të bëhet vlerësimi i situatës në këto grupe risku që përmendëm, ne do të mendoj që task forca do të marrë një qëndrim se si do të vazhdohet më tej pastaj në popullatën e gjerë. Laboratori mikrobiologjisë më thonë që ka kapacitete për të kryer 150-180 teste në orë, që nuk është pak, apo jo, nëse do validohen, po. Në orë, aparatura është plotësisht automatike, duhet patur parasysh që procedura e testimit ka të kohën e vet që përkalon në disa etapa, që ka të bëjë me etapën e parë, që ka të bëjë me përgatitjen e mostrës për testim, dhe etapa e dytë është pastaj realizimi i mostrës në testim që e kryen aparatura dhe është plotësisht automatike dhe interpretimi i rezultateve. Ajo që referohemi, domethënë të dhënave 150 deri 100 teste në orë, 180 teste në orë, metasarisht i referohet kohës që kur ne futet mostra në aparaturë derisa del rezultati. Domethënë koha e testimit ka një çik është akoma edhe më e gjatë se kaq. Dakor, faleminderit për shpjegimet, zonja Durrë, presoj që gjithsesi të validohet sa më shpejt, kuptohet se sa i besueshëm edhe sa realisht efikas është. Rapid test apo ky test tjetër serologjik, gjithsesi janë një ndihmë e madhe për rifillimin e jetës, që është qëllimi që kemi të gjithë sot, që ka gjithë bota, apo jo. Faleminderit zonja Durrë që ishit me mua. Faleminderit. Faleminderit dhe natë mirë, ndërkohë ne do të vazhdojmë nderuar televizionistë me një material i cili tregon shifra, fakte, ngjarjet, çfarë ka ndodhur sot në Shqipëri, sigurisht sa i takon koronavirusit. Materiali. Një pacient nga Kruja me inicialet SB ndroi jetë në ambientet e spitalit infektiv duke u bërë viktima e 30 që humbi jetën në Shqipëri për shkak të Covid-19. 52 vjeçari i cili vuante nga disa sëmundje bashkëshoqëruese ndroi jetë pas 8 ditëve në reanimacion i intubuar, duke shënuar viktimën e parë në mesin e të prekurve me koronavirus nga vatra e rrezikshme për hapjes së virusit në fason e ri të këtij qyteti. Instituti i Shëndetit Publik bën me dije se gjatë 24 orëve të fundit 14 raste të reja me Covid janë identifikuar gjatë 267 testimeve të kryera, duke e çuar në 750 numrin e të prekurve nga 7758 teste në total. Kruja vijon të jetë një zonë nxehtë së bashku me kryeqytetin, ndërkohë në të gjithë vendin janë mbi 100 vatra aktive.
Ndërkohë 9 janë të shëruarit në 24 orë duke çuar në 431 numrin e të shëruarve në total. Sërish një shifër më e lartë se ajo e të infektuarve aktiv që janë 289. Gjithashtu një lajm i mirë vjen për fëmijët dhe për gratë shtatzana të prekura me Covid, pasi 11 fëmijë nga 30 të prekur e kanë fituar betejën pas një simptom dhe nga 4 gra shtatzën që kanë qenë të prekura, 3 janë shëruar. Mes ditën e sotme, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastiriu, nëpërmjet një postimi në faqen e saj Facebook, ka ndarë lajmin e mirë se një mjekë dhe 2 infermiere janë shëruar nga Covid-19 pas testit konfirmues. Gati 90% e stafit mjekësor e prekur nga Covid-19 janë tashmë plotësisht të shëruar nga ky armik i rrezikshëm, shkroi Manastiriu. Në këtë pjesë të emisionit do flasim për kronik në Zezë, pasi duket sikur krimi doli gjithashtu nga karantina. 48 orë të fundit kanë qenë ditë intensive për kronik në Zezë. Ndjekim materialin e parë dhe më pas ju prezantoj të ftuarit në Skype. Lirimi i masave që qeveria kishte ndërmarrë prej më shumë se 6 javësh, si pasojë e luftës ndaj Covid-19, është shoqëruar me përplasje të forta dhe larje e sapesh mes qytetarëve, çka ka shkaktuar disa të vrarë dhe të plagosur përgjatë 48 orëve të fundit në vend. Sot pas ditën afër siturës së re të Bunës në Shkodër ndodhi një plagosje me armëzjarri. Nga të dhënat e para raportohet se ka mbetur i plagosur Gëzim Bici, i cili ndodhet në reanimacion pasi ka marrë plumba në qafë dhe dorë, ndërsa sot në mëngjes 2 të rinj, Reis Osmëria, 21 vjeç dhe Alban Gaçi, 27 vjeç, kanë plagosur 23 vjeçarin Renato Shaulli, sipas njoftimit të policisë. Ngjarja ka ndodhur në një fast food në rrugën Myslimshyri. Dyshohet se plagosja e të riut ka ndodhur pasi ai kishte kërkuar me ngulm që të ishte mes përfituesve të pagës së luftës, por në vend të pagës mori goditje dhe thikës nga pronari i biznesit. Ndërkohë gjatë ditës së hënë, 2 vëllezërit Besmir dhe Viktor Axhia mbetën të vrarë nga disa breshëri automatiku në zonën pranë tregut të makinave në Durrës. Në datën 27 prill, mes bizneseve që ju shtuan listës së atyre që lejoheshin të hapeshin brenda të gjitha rregullave që imponon situata nga koronavirusi, ishin edhe bizneset e vëllezërve nga Durrësi që u ekzekutuan në mënyrë mafioze në prit. Ata kishin hapur pikën e exchange-it dhe lavazhin që kishin në pronësi këtë të hënë, por për fat të keq humbën jetën të vrarë me armëzjarri nga persona ende të pa identifikuar. Por gjatë ditës së hënë në një fshat të Lezhës u gjetën 2 të vrarë, shtetasit Prenk Simoni dhe Kol Morrani, i cili ishte një rapsod i njohur i zonës. Policia brenda një kohe të shkurtër identifikoi dhe arrestoi autorin kryesor të dyshuar të vrasjes së 2 fisht dhe shpalli në kërkim vllain e tij për përkraje të autorit të krimit. Shkak për vrasjen e 2 fisht në fshatin Lalm Lukaj të Lezhës është bërë një sipërfaqe toke pikërisht në vendin ku u gjetën 2 trupat e viktimave. Dyshohet se për pronën kishte një konflikt të errshëm mes njërit prej viktimave, Kol Murrani dhe vrasësit të dyshuar. Ai është 40 vjeçari Aleksandër Përdoda, i cili ka rënë në prangat e policisë. Ndërkohë të premten, 4 ngjarje të rënda u regjistruan në Korçë, Elbasan dhe Laç, ku një person humbi jetën dhe 2 të tjerë u plagosën. Atëherë, me mua është mentor Kikia, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që je me mua mentor, Harion Sulo, i Liberales, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Andi Bora, i Topit, mirëmbrëma. Andi, më shikon? Mirëmbrëma jeni. Okej, përpara se të filloj me njëherë bisedën me ju, dua të konsumoj edhe një lidhje me Klodian Zhivanin, gazetari Top Channel në Shkodër, sepse edhe në Shkodër ka patur një ngjarje pas ditën e sotme. Na është bashkuar dhe Armand Bajrami a 2 CNN-it, e kemi Armandin? Armand, mirëmbrëma. Mirëmbrëma jeni. Faleminderit që je me mua. Atëherë kthehemi tek Zhivani. Mirëmbrëma Zhivani. Mirëmbrëma jeni. Çfarë ndodhi në Shkodër dhe çfarë të reja kemi? Po, sot pasite është prishur qetësia qytetit të Shkodrës, duhet thënë se ka prej muajsh që Shkodra vijon të jetë në një situatë të qetë. Sot pasdite ka ndodhur një plagosje ku i plagosur ka mbetur 50 vjeçari Gëzim Beci. Ai ka shkuar në këtë zonë për të takuar me për një person me të cilin njihej prej kohësh dhe ka nisur të debatojnë mbi një çështje pronësie. Ka nisur debati pra dhe më pas është gjithçka ka degeneruar në përdorimin e dhunës fizike dhe në një moment atentatori ka nxjerrë dhe armën e krimit. Në këtë
kushte 50 vjeçari ka tentuar të largohet, por ndaj tij është shëlluar 2 herë. 2 plumbat e kanë kapur, njëri në qafë dhe tjetri në krah, dhe për shkak të plagëve të marra për disa orë ka qëndruar në gjendje të rëndë në Spitalin Rajonal të Shkodrës, por pas ndërhyrjeve të bluzave të bardha kemi mësuar se gjendja e tij është normalizuar. Ndërkaq pas kësaj ngjarje policia ka ngritur edhe postobllocë dhe ka krehur zonën ku ka arritur të arrestojë edhe atentatorin, por për shkak që hetimore identiteti i tij nuk bëhet publik. Duhet thënë se ngjarja ka ndodhur në një orar tepër problematik për shkak se në orën 15:10 në këtë zonë, pra pikërisht ku ka ndodhur ngjarja te kura e punës ka patur jo pak fluks. Në atë momentin ne kemi qenë duke filmuar për një kronik mbi mosbatimin e masave dhe daljet masive të qytetarëve. Ngjarja ka ndodhur, nuk është dëgjuar asnjë krism për shkak se është përdorur një armë silencator e cila ende nuk është gjetur. Por fatmirësisht duhet thënë se ka ndodhur pak metër me tutje ku njerëzve po vazhdonin shëtitet e tyre normale në pedonale dhe fatmirësisht është shmangur edhe ndonjë tragjedi. E kuptoj, ngjarje realisht rënditse, megjithatë mbas krahave të tua shikoj që rruga është krejtësisht boshtë. Shkodra po i respekton këto kohë masat e distancimit social? Po, si që the edhe ti, Shkodra është tashmë bosh, kjo është pedonalja qendra e qytetit të Shkodrës, pas orës 15:30 qyteti boshatiset, por gjatë orëve të paradites duhet thënë se sidomos pas faljes xhobave në qytetin e Shkodrës po zbatohen pak këto masat parandaluese ndaj Covid-19. Pra duket sikur në atë qytet nuk po kuptohet mesazhi ose nuk po kuptohet realisht rreziku, Zhivani, apo jo? Një javë më përpara, edhe me ndërrimin e prefektit dhe në momentin që u emërua zoti Llamallari për koordinimin dhe për menaxhimin e situatës në Shkodër, duke se për një javë situata ndryshoi, u morën masa me të ashpra, policia vjoi me kontrollet në rrugë, në tregje, ndryshoi tërësisht situata, por në momentin që xhobat u falën, kishte një tjetër mendim tek qytetarët shkodran, sidomos gjatë kësaj jave ka vijuar normalisht lëvizjet e tyre, shëtitit apo edhe daljet për të bërë treg. Ndoshta qytetarët shkodran tashmë po e keq kuptojnë edhe faktin se Shkodra, sidomos në 10 ditët e fundit ka një bilans, më të themi, pozitiv sa i përket përhapjes së koronavirusit. Kemi vetëm 10 raste të reja në mbi 150 testime të bëra, ndërkaq që qarku i Shkodrës mbetet me numrin më të madh të shëruarve nga Covid-19. Gjithsesi, do doja që nesër të kemi një raportim, një vëzhgim nga ty për Open dhe më pas ta diskutojmë me personazhet e qytetit të çështje. Me shpresën që në Shkodër sigurisht të mos rikthehen situatat e disa javëve më parë. Faleminderit Zhivani për raportin, gjithsesi ne do kthehemi tek kronika e zezë, e cila ka qenë, siç thash, këto 48 orë të fundit intensive. Kikia, përpara se të shkojmë në ngjarjet veçanta edhe me gazetarët e kronikës. Çfarë ndodhi që krimi doli në karantinë me një herë të hënën e parë të hapjes? Nuk besoj që krimi, le të themi, shpërtheu si pasojë të çlirimit, pra ishte pasojë e çlirimit, por në kushtet kur njerëzit ishin të izoluar, kur ishin në mbyllur në shtëpi, kur ishte pezulluar çdo lloj aktiviteti njerëzor, padyshim që edhe mundësia për të qarkulluar, mundësia për të vjedhur, për të grabitur, për të vrarë, sepse s'duam të gjithë njerëzit, si ata që shkojnë në punë, si ata që shkojnë në shkollë, si ata që shkojnë të vrasin apo të grabisin, kalojnë në të njëjtat rrugë, në të njëjtat autostrada, në të njëjtat ura siç të gjithë. Dhe le të themi në ditën kur kishte liri për të lëvizur, të njerëz abuzuan, le të themi, me lirin për të lëvizur, për të kryer atë aktivitetin e tyre që në fakt është puna e zezë, krimi. Megjithatë duhet parë motivi, janë 2 ngjarjet më të rënda që janë arkivuar dje, ajo e Lezhës ku me gjas ka një histori kultivimi kanabisi nga pas, dhe ajo e Durrësit ku gjërat po shkojnë drejt në përplasje mes grupeve apo bandave të krimit organizuar, ku janë përgjithsisht krime të paparandalueshme për shkak të aktivitetit kriminal të njerëzve të përfshirë në mekanizma tashmë të sofistikuar dhe mafioz të trafiqeve të ndryshme. Dhe pas disa javësh të mbyllur në shtëpi, në ditën e parë kur mund të lëviznin, gjetën për të larë hesapat apo për të vendosur drejtësinë e vendit sipas tyre.
E qartë, patjetër. Meqense e përmendë Durrësin, atëherë dua të shkoj në një material të shkurtër që risjell në vëmendje ngjarjen, por dhe të rejat e fundit dhe më pas Andi Bora e ka ndjekur për Top Channel, mund na jap disa elementë që të ndihmoj bisedën tonë. Grupi hetimori u rikthye përsëri të martën në vendin e ngjarjes ku mbetën të vrarë dy vëllezërit Besmir dhe Viktor Axhia. Krahas 50 të shoqëruarve në polici, të personave që mund të kenë dieni mbi ngjarjen, ka vijuar marrja në pyetje e rojeve të parkingjeve në këtë zonë, banorëve të zonës si dhe administratorëve të bizneseve pranë vendit të ngjarjes. Një nga rojet e parkimit tregon për Top Channel momentet kur dëgjoi të shtënat me breshëri gjatë ekzekutimit të dy vëllezërve. Krisin automatik, breshëri kanë qenë me krera 32, një 3 ponje në sanuata unë. Unë ushtriva barkas me njëherë. Kur pushoj, dola shikoj ta këtu kishte tym. Domethënë, tymi më jep përshtypje që ka kaluar makinë me shpejtësi e ndeja. Ndërkaq janë sekuestruar edhe kamerat e sigurisë pranë vendit të ngjarjes dhe sipas burimeve nga grupi hetimor, pas kthyrjes së pamjeve filmike, dyshohet që autorët për të kryer ekzekutimin kanë përdorur një makinë tip Toyota Yaris ngjyrë gri. Grupi hetimor ka sekuestruar edhe aparatet celular të dy viktimave për të parë kontaktet që ata kanë patur së fundmi, ndërkaq hetimet krahas disa pistave vijojnë të jenë të përqendruara tek larja e sapeve për çështje borxhesh. Burime bëjnë me dije se prokuroria ka bashkuar dosjen e ekzekutimit të dy vëllezërve me dosjen e një tjetër vrasje të dy fish të ndodhur në të njëjtin vend më 2 mars të këtij viti. Ngjarja ku mbetën të vdekur Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia. Prokuroria e Durrësit ka ngritur një pistë të re hetimi duke bashkuar dy dosje, pasi dyshon se të dyja ekzekutimet janë kryer nga e njëjta dorë. Ky përfundim ka dalë bazuar në mënyrën e kryerjes atentateve dhe për shkak se mes 4 viktimave është zbuluar se ka patur një lidhje miqësie. Besmir dhe Viktor Hoxha, të dy vëllezër të moshave 35 dhe 37 vjeç, u ekzekutuan me 55 pluma pas ditën e së hënës në një atentat mafioz. Dy vëllezërit me origjinë nga Puka dhe banues në lagje numër 15 në spital, po udhtonin në një automjet të llojit Golf 6 me targa AA 716 ZZ që drejtohej nga Besmir Axhia në momentin që janë ekzekutuar. Vëllezërit Axhia ishin pronar të disa bizneseve, si automjete me qira, shërbime karotreci, por edhe transferime parash. Bora, ti ke qenë në Durrës prap, ke ndjekur ngjarjen, grupi hetimor është kthyer në vend ngjarje apo jo? U detyrua përsëri që grupi hetimor jeni të rikthehej në vend ngjarje për të vijuar me marrjen në pyetje të personave pra të cilët mund të kenë dieni mbi këtë ngjarje, siç ishte edhe paraqitur nga kronika që u transmetuat, janë mbi 50 persona që janë shoqëruar në polici, por u pyetën edhe rojet e parkingjeve. Ne kishim në dëshminë që unë sigurova sot të një dëshmitari i cili ka qenë pikërisht në një nga kabinat ku ai qëndron për të ruajtur së bashku me bashkëshortën e tij dhe siç e tha, bëhet fjalë që mund të jenë rreth 3 karikator, po duke pasur parasysh që një karikator Kallashnikovi ka rreth 30 pluma dhe aty janë shkrepur pra 55, bëhet fjalë për 2. Zotëria përmend një moment ku thotë që dola dhe pa shtym. Nëse do të shikojmë, kemi rrugën kryesore në këtë pamje dhe kjo është rruga kryesore e cila kjo të nxjerr në pjesën e autostradës që lidhet Tirana me Durrësin, ndërsa paralelisht ku ndodhet dhe makina ka dhe një rrugë dheri dhe sipas dëshmitarit mund të jetë pikërisht ajo rrugë e cila është përdorur që autorët jenë larguar. Ndërkaq ne mbrëm thanë që do të jenë pikërisht pra kamerat e sigurisë që ndodhen në këtë zonë, pra që ndodhen pikërisht në krahun e djathtë të rrugës, siç në krahun e djathtë siç mund të shihet edhe nga fotoja. Po kishim një foto tjetër, po. Është bërë sekuestrim. Është bërë dhe sekuestrimi i këtyre kamerave dhe është mundur të zbulohet deri në këtë moment që autorët kanë përdorur një automjet Toyota ngjyrë gri. Po ashtu janë sekuestruar edhe aparatet celular të dy viktimave për të parë se cilat kanë qenë kontaktet që ata kanë pasur së fundmi, pra për të parë nëse ata kanë pasur probleme apo jo me të tjerë persona. Eni? Ngjarje e rëndë kjo e Durrësit. Po, qëndro Bora, si do ta diskutojmë akoma, dua të dëgjoj Sulon e Liberales. Sulon, ndërkohë që njerëzit ndalohen nga policia se dalin nga karantina, këtu njerëz të armatosur me sa duket lëvizin lirisht. Çfarë po ndodh? Po e tha edhe mendori dhe e ndaj këtë mendim që muajin e parë, 4 javët e parë nuk kishte si të kishte ngjarje të kronikës së zezë, pasi karantina ishte pothuajse e plot.
por me hapjen e jetës, sigurisht që konfliktet dhe motivet mbeten aty dhe po të shikojmë motivet e dy ngjarjeve të djeshme, dy ngjarjet e djeshme, por edhe plagosja sot në Shkodër janë një rekord shumë i keq për aktualitetin dhe për rendin në vend, pasi kemi të bëjmë me dy ekzekutime, nuk kemi të bëjmë as me konflikte të krijuara nga në moment, as me debate apo konflikte banale. Kemi të bëjmë me ekzekutime, si në rastin e Durrësit, edhe në rastin e Lezhës. Dhe nëse në rastin e Lezhës dhe kolegët e kronikës janë më të specializuar dhe thelluar, informacionet i kanë që është për motiv pronësie vrasja e dy fisht, po kështu dhe plagosja e Shkodrës, atëherë kemi të bëjmë me një nga plagët e pashërueshme të 30 viteve të fundit. Janë pothuajse me statistika të mbledhura, po jo të pa konfirmuara, gati 8.000 vrasje për pronësinë që nga 1990-a, që i bie është një shifër shumë e lartë, pothuajse një në 2 ditë. Atëherë këtu do të thosha që sado karantinë, sado pandemi të kemi, konflikti për pronësinë do të shpërthejë dhe do të dalë një ditë, sepse edhe roli policisë në konfliktet e pronësisë, të themi, parandalimi është bëhet shumë i vështirë dhe për mua policia në këtë rast nuk është se mund të ngarkohet me përgjegjësi, pasi në radhë të parë, ajo është vetëm një nga hallkat e zixhirit, pasi në radhë të parë është mungesa e shtetit ligjor, falsifikimi që është bërë në kadastra për vite me radhë, dhe në fund gjykata me vendimet e saj që kanë sjell gjithë problematikën e pronave në Shqipëri. Ndërsa rasti i Durrësit është një, siç nga hetimet paraprake, kuptohet që është frytzuar orari i bazdites për televizjen, por edhe në këtë rast konflikti është aq i thellë sa ngjarja ka ndodhur mbas dite diku në mbyllje të liridaljes dhe konflikti është aq i thellë dhe ngjarja, autorët në këto raste, në këto ditë, në ditët e lëvizjes së kufizuar, janë shumë të zbuluar, janë më të zbuluar se zakonisht për të gjurmuar nga policia, për të parë nga dëshmitar, pasi lëvizja është e pakët, dhe përsëri ata kanë bërë një ekzekutim. Pra tregon konfliktin e thellë, tregon akmarrjen që kanë vënë në jetë, pasi është lidhur edhe me ngjarjen e 2 marsit. E kuptoj. Të doja një koment për ngjarjen e Durrësit, gjithsesi edhe patjetër të Lezhës, ishte një ngjarje që e kishim përfshirë gjithashtu në përmbledhjen tonë edhe nga zoti Bajrami. Në fakt është ironike që në kohën e një pandemie globale dhe një vend si Shqipëria i prekur nga kjo pandemi, në 48 orë më shumë viktima shënon dora e krimit se sa vetë pandemia globale. Në lidhje me ngjarjen e Durrësit, dua të theksoj agresivitetin me të cilën ka ndodhur krimi dhe ekzekutimi i 2 vëllezërve Haxhia, kjo për shkak edhe të numrit të lartë të plumbave të qitur drejt tyre dhe duhet të theksojmë fakt që në afërsi të Shonavllashit dhe në afërsi të Shkozetit, pra në këtë pellg, nëse do të themi, është i disati rast ku dora e krimit është kaq agresive dhe në ekzekutime kaq të mirëmenduara. Dua të theksoj faktin që gjithë ngjarja në fakt me 2 të vrarë ka ndodhur në një segment mes Shonavllashit dhe Nishtullës, rreth 50 metra para një mbikalimi në atë zonë, një zonë e mbuluar në fakt nga kamera, ka pasur kamera sigurie, por që të gjitha pamjet e tyre që janë sekuestruar nga ana e hetuesve dhe oficerëve të policisë gjyqësore, duket vetëm një automjet që sipas hetuesve është një automjet tip Toyota, ngjyrë gri, ajo që është përdorur nga autorët dhe me cilët ata janë larguar nga vendi i ngjarjes, por nuk shquhen targat e saj. Pra edhe ndërkohë që nga të tjera kamerat, të cilat janë administruar përgjatë rrugës që kanë ndjekur automjeti i viktimave para se të mbriten në vendin e ngjarjes, diktohet në fakt që është shoqëruar për gati 800 metra apo 1 kilometër është shoqëruar, pra ka qenë në një distancë
të shkurtër pas automjetit të viktimave, automjeti autorëve, dhe mandaj është shfrytzuar ky segment i drejt, ku edhe automjeti tip Golf me të cilin po lëviznin viktimat ka qenë në një lëvizje të ngadalt, pra nuk ka qenë në shpejtësi, dhe pastaj ka qenë një goditje shumë agresive, duke i lënë ata të vdekur në vend nga numri i madh i plumbave dhe po ashtu për shkak jo vetëm dëmet kolosale që ka psuar makina autorëve, të cilat janë përcjellën pamje dhe publiku i gjerë i ka ndjekur, plumbat kanë shkuar edhe në automjete të tjera në krahun e rrugës, automjete të cilat ishin në shitje, pasi gjithë zona, gjithë ajo rrugë aty është për shitjen, njihet si tregu i makinave. Ajo që e bën komplekse në fakt ngjarjen edhe për vetë prokurorët është fakti që deri në këtë moment nuk kemi një makinë të autorëve, ndryshe nga ngjarje të tjera pararendse në të njëjtën zonë apo edhe në vende tjera të Shqipërisë ku jemi mësuar që pas ngjarjes menjëherë të sinjalizohemi lajmi që ndjek lajmi pasardhës i një ngjarje të rëndë është ai një automjeti që gjendet të djegur apo si rasti fatlum i prokurorit të Durrësit Arjan Doja ku automjeti u gjeti pa djegur dhe i pa dëmtuar dhe shërbeu si një burim provash shumë të rëndësishme për prokurorinë dhe për zbardhjen e ngjarjes. Në këtë rast ende prokuroria dhe policia nuk kanë një automjet autorëve. Çka ngre dyshime në fakt që automjeti mund të jetë fshehur në një nga garazhet apo në një servis në zonë, pasi kujtoj që zona për shkak edhe të tregut makinave është e mbushur edhe me servis automjetesh të cilat bëjnë edhe çmontime të automjeteve dhe ku mendohet që edhe të jetë fshehur ky automjet. Atëherë, kalojmë në një hapësirë publicitare, do vazhdojmë të flasim për këto ngjarje kryesore të rendit këto ditë dhe si do të ndikojë karantina pikërisht në këtë situatë, në situatën e rendit në ditët në vijim. Do të diskutojmë së bashku me gazetarët dhe analistët që kemi të ftuar, publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi, jemi live në Open, po flasim për kronikën e zezë, për situatën e krimit. 48 orë të fundit, siç tham, kanë patur ngjarje intensive kriminale. Ishim me Armand Bajramin në komunikim përpara hapësirës publicitare, më pas do vazhdojmë me kolegët e tjerë. Bajrami, do doja të dija nëse ka të reja dhe rreth pistave të hetimit prokurorisë në lidhje me ngjarjen e Durrësit. Në fakt, pistat e prokurorisë janë kanalizuar në analizimin e veprimtarisë të dy personave të mbetur të vdekur në ngjarje të dy vëllezërve, Besmir dhe Viktor Haxhia. Në fakt, Viktor Haxhia, i cili është edhe vllai 27 vjeç, mes të dyve është edhe me profesion avokat. Në vitin 2018 ai ka marrë licencën e avokatit dhe të paktën brenda Shqipërisë ai figuron pa precedent më parshëm penal dhe pas një problem me drejtsinë, ashtu sikur edhe vëllai i tij sa i përket paktën territorit shqiptar ku nuk kanë precedent më parshëm. Por prokuroria po verifikon gjithë veprimtarinë e tyre, pasi vëllai Besmir Haxhia ka pasur hyrjedalje të shpeshta jashtë vendit dhe po verifikohet të gjitha angazhimet apo dyshimet nëse ai ka qenë apo jo i përfshirë në veprimtari kriminale jashtë vendit. Ndërkohë nga ana tjetër, një tjetër pistë e nxjerr ditën e sotme në fakt nga ana e prokurorisë Durrësit është bashkimi që i është bërë kësaj ngjarje me një tjetër ngjarje të ndodhur në 2 mars, thuajse në të njëjtin vend, vetëm me pak metra distancë, ku janë ekzekutuar 2 persona të tjerë, Angelo Avdia dhe Dorian Shkoza, njerëz cilët njëri prej tyre ka pasur edhe precedent të mëparshëm penal. Është pikërisht fakti që 4 viktimat pra të këtyre 2 ngjarjeve kanë njohje me njëri tjetrin dhe ka rezultuar që kanë pasur dhe miqësi me njëri tjetrin, duke referuar edhe faktit edhe ngjarjet, dinamika e tyre e krimit është thuajse e njëjtë, edhe hetuesit kanë ngritur një pisë dyshimi që mund të ketë pra një lidhje mes këtyre 2 ngjarjeve, çka ka bërë që ato të hetohen së bashku. Bora, për pisat e hetimit, nëse ke diçka të re, regjia kam kthim të zërit, po? Patjetër. Atëherë, ditën e djeshme u tha që pista kryesore e hetimit u përqendruar pra pikërisht tek çështjet e borxheve, duke pasur parasysh se të dy vëllezërit ishin me biznese si shërbimet e karrotrecit, shërbime exchange pra të parave apo transferat e tyre, si edhe servisin pra BV Auto për dhënie të makinave me qira. Ndërkaq ditën e sotme duket sikur u zbe komplet dhe tashmë një nga pistat kryesore të hetimit është edhe ajo për çështjet e drogës, për shkak sepse nga informacionet që un kam
Një nga viktimat, Besmir Haxhia, rezulton të jetë deportuar 2 vite më parë nga Franca drejt vendit tonë. Pra duke sikur Besmir Haxhia ka precedent jashtë vendit tonë, por të dy figurojnë të pastër, siç e tha dhe kolegu Barami, në vendin tonë. Fakti që prokuroria ka bashkuar të dyja dosjet, Dorian Shkozës, pra që ishte viktima e së bashku me Angelo Avdian, që ishin viktimat të 2 marsit, me viktimat e djeshme, do të thotë që ka një lidhje për pazaret e drogëve. Nëse do të shikojmë, Dorian Shkoza, viktime 2 marsit, ka qenë me precedentën më pashëm penal dhe dënuar për trafik droge. Pra, pisa kryesore tashmë është përqendruar shpikërisht trafiku i drogës, çështjet e pazarëve të drogës. Atëherë, trafik në Tiranë nuk kemi, po trafik droge, trafik droge mentor. Çështjet e pazarëve të drogës, do ta themi, domethënë çështjet e pazarëve të drogës, pra për pazaret droge. Trafik ndërkombëtar nuk ka, trafik ndërqytetas nuk ka, po trafiku i drogës nuk dalet, mentor. Mekanizmat e krimit organizuar nuk është se pezullohen me 1 muaj apo 2 muaj karantinë në bllokimin e rrugëve. Padyshim që për momentin mund mos ketë lëvizje të aseteve të krimit drejt Italisë, Gjermanisë apo Anglisë për shkak se nuk ka avion që fluturojnë dhe trena që udhtojnë, por krimi nuk bën thjesht transport asetesh, krimi ka edhe pazare të qëruar me njëri tjetrin, ata që kanë lënë borxhet pa shlyer, ata që kanë prishur marrëveshjet sipas kodit të mafjes apo të krimit. Padyshim që të vazhdojnë të vendosin drejtësinë sipas standardit të tyre dhe këto do të jenë, për mendimin tim, në vazhdim pjesë shoqëruese e jetës normale të pjesës tjetër të shoqërisë, pasi nuk ka asnjë habi, krimi nuk do të jetë pasojë e rikthimit të lirisë, por është pasojë e një shoqërie të lirë ku është në luftë të përhershme me shtetin. E kuptoj, po kam një qytetar, mentor, kam një qytetar i cili më shkruan që policia tani kërkon vetëm lejen e qarkullimit dhe nuk po kontrollon për armë dhe drogë. Një qytetar nga Vlora më shkruan. Pavarësisht mesazhit ndoshta të egzageruar, ideja është pra policia e impenjuar shumë në kohë karantine, në postobllogje etj. Duket sikur mund të ketë një pengesë ndaj detyrave të saj të para, apo jo? Duhet të kemi një gjë parasysh. Padyshim që policia e shtetit si struktura bazme që u angazhua gjatë gjithë kësaj kohe për të ruajtur apo për të kërkuar zbatimin e masave për sigurinë ndaj përhapjes së virusit, ka qenë e impenjuar natë ditë, në gjithë e kemi parë, të gjitha llojet e forcave të policisë, në postblloqe, në për rrugë, në për qytete, brenda jashtë e tjerë. Ajo që duhet të dinë të gjithë është që krimi organizuar, trafikantët nuk është të zbulohen përmes kontrolleve të rastësishme. Shumë rrallë mund të ndodhë që një sasi droge të kapet rastësisht një postblok policie, ku polici rrugor kontrollon për dokumentet dhe pastaj shef se dilja e pasme një thes me drogë. Sasit e drogës, trafikantët arrestohen vetëm si pasojë e një pune hetimore të bërë në bashkëpunim me strukturat e tjera, pra gjithkush që bie në grasjen e policisë është një hetim paraprak, dikush që arrestohet del në prit pasi për të ka informacione paraprake, policit dhe vendeve përkatëse lajmërojnë njëra tjetrën si pasojë e bashkëpunimit që kanë e kështu me radhë. Pra, ideja që policia është lodhur dhe krimi tani do marrë rrjedhë sepse policia duke kontrollojnë dot në rrugë nuk më rezulton e vërtet sepse jo çdo makinë që ndalohet në rrugë mund ta kontrollosh për armë, mund ta kontrollosh për drogë, kontrollohen makinat për cilët ka informacion paraprak që aty ka njerëz të dyfuar, ka njerëz që kanë armë apo kanë drogë. Padyshim që në aspektin vizual, në atë që ne do shikojmë në rrugë, policia do mund ta reflektojë këtë super angazhim, pasi në fundit duhet një gjë, njerëzit që merren me trafiqe janë ata që kërkojnë më shumë rregull. Njerëzit që kanë makinën të mbushur me drogë nuk duan të bëjnë xhiro si të fortët në rrugë, nuk duan të bëjnë zhurmë, ata duan qetësi, duan rregull, respektojnë policinë, respektojnë rregullat sepse nuk duan të ekspozohen. Megjithatë, për të shmangur të ekspozim të njerëzve të cilët dalin nga karantina dhe duan të shfryjnë edhe të themi energjinë që kanë akumuluar, do duhet një punë shtesë e policisë. Por e theksoj edhe një herë, nëse do kemi krim,
ky nuk do të jetë pasojë psikologjike, sepse do mund të prezantohemi edhe me të tilla teori që njerëzit që ndruan brenda kanë mësuar trauma, kanë mësuar goditje psikologjike dhe tashmë që dolën nga në liri janë duke shfryrë këtë transformim që pësuan brenda shtëpisë duke demonstruar akte dhune, duke demonstruar... Po, sepse kemi dhe dhunë dhe krim ordiner, pra kemi përpozve të vrasjeve, kemi dhunë në familje, zënka... Absolutisht, kemi gjithçka këto ditë, po. Këtë lloj krimi besoj që do të shikojmë më dëmdur, edhe si pasojë e kësaj gjëje, por krimi që shpesh përfundon me vrasje të kësaj natyre për cilat po diskutojmë, nuk mendoj që do të jenë pasojë e karantinës. E kuptoj. Sulo, mund të pyes edhe ty për të njëjtën gjë, më pas dua edhe të perceptoj nuhatjen e gazetarëve të kronikës. Po ideja është apo humbet shumë energji policia e përqendruar në respektimin e rregullave të karantinës dhe ndoshta apo anashkalon këto ngjarje të tjera? Po, është një sens unik i punës policisë, është një lënje e fushës bosh me hapjen gjatë ditëve të fundit, pasi gjithë fokusi i uniformave blu dhe i forcave të tjera agjensive ligjzbatuese është përqendruar te pandemia dhe te rregulli, te kontrolli i qytetarëve, te trafiku, kontrolli i makinave për lejet e qarkullimit, autorizimet e tjerë. Kjo do marri me mbas ngjarjeve të djeshme, besoj do marri korrigjimin e duhur, pasi nuk mund të jetë vetëm në një dimension. Sepse duhet ndarë, domethënë që krimi ordiner sigurisht që mund të marrë një rritje këto kohë për shkak të rënjes së ekonomive. Sigurisht edhe ai organizuar kur ekonomit bien, sigurisht edhe krimi nuk lulëzon, por me mënyra të tjera, me rrugë të tjera që besoj kanë filluar dhe janë përdorur nga grupet caktuara. Por pjesa e atentatit që lidhet në Durrës është ideja, domethënë, prapë e punës së policisë son në një dimension, sepse shpeshherë justifikimi ose ajo që kemi parë nga uniformat tona dhe nga hetimet ka qenë që konfliktet, bile edhe madje edhe nga kryeministri, konfliktet janë të transferuara nga jashtë, nga emigrantë, ishte emigrant me probleme, me rekorde dhe janë transferuar në Shqipëri. Okej, kjo është e vërtet, po 30 vjet pas hapjes së Shqipërisë, kjo gjë nuk mund të vazhdojë më, se çdo të thoshim pastaj për metropolet e europiane dhe botërore që janë të gjitha me emigrantë dhe me vajtje ardhje dhe me ndërlidhjet e trafikut në gjithë botën. Kështu që kjo është për Durrësin, ndërsa ajo e pronave pastaj në Lezhë është tjetër histori. Bajrami, më duhet nuhatja e një gazetarit kronikës që ndjek në terren, në rrugë, për ditë. Këto ngjarje sipas teje kanë lidhje me karantinën apo janë dialektika të tjera që i kanë sjell? Dhe sa ka ndikuar pastaj vëmendja e policisë në karantinë dhe jo ndoshta... Nuk besoj se ngjarje kaq të rënda kriminale kanë lidhje me karantinën por sa i përket edhe shqetësimit të qytetarit që ju përcollët, në fakt është i mirëkuptueshëm shqetësimi i tij dhe po ashtu ne gjithë si qytetar jemi dëshmitar të faktit që policia është angazhuar së tepërmi në mbarvajtjen në sigurimin e lëvizjes qytetarëve, në sigurimin e karantinës e izolimit e vëzhgimit, por gjithsesi unë nuk besoj dhe do ishte në fakt skandaloze nëse do të ndodhte që policia të anashkalonte luftën e saj ndaj krimit ose të paktën të linte pas dore hetime për çështje të rëndësishme. Dhe unë për këtë fakt dua të përmend në fakt që ndonë se ishim në kohë karantine, vetëm gati 4 javë më parë, policia e shtetit bëri të mundur arrestimin e 2 personave shumë të kërkuar, Klement Çalës dhe Eldi Çalës, 2 persona të akuzuar për grabitjen. Klement Çalës i truri i grabitjes rinasit në prill të vitit kaluar, të cilët u arrestuan gjatë kohës që ishin në një nga shtëpitë, një nga apartamentet në zonën e Qerretit në plazh. Pra ishte një operacion i mirë menduar i policisë shtetit dhe që çoi në arrestimin e këtyre 2 personave, të cilët ishin në top listën e më të kërkuarve
të vitit të fundit. Dhe prandaj shpreh bindjen që policia është e vërtet fakti që policia energjitë e saj më të mëdha i ka vënë në dispozicion të pandemisë, të situatës Covid, por nuk besoj se po anashkalon dhe meriton të shpërblehet edhe mirënjohjen e gjithëve për këtë, se nuk kemi kundër absolutisht, meriton mirënjohjen e gjithëve, ka qenë terren, meriton të shpërblehet, meriton gjithçka. Por nga ana tjetër nuk duhet harruar që jeta vazhdon, ngjarjet e përditshmërisë vazhdojnë gjithashtu e ndoshta policia duhet liruar pak nga këto turne për gjatë gjithë ditës. Nga pasur ministri i rendit këtu që ka folur për turne shumë të gjata, 14 orëshe të policisë së shtetit, që nuk është e thjesht kjo gjë, pra, dhe kam pyetur bile, a do shihet një mënyrë lehtësimi pra e policisë, duket sikur të gjithë energjinë po e mban aty. Unë dua të pyes edhe Andi Borën, në mos gaboj ka pasur një ngjarje në burgun e Peqinit, apo jo? Është e vërtetë një pati një ngjarje rreth orës 19:40 ku dyshohet se për shkak të një plumbi që është plagosur një punonjës i institucionit ekzekutimit pra të veprave penale të burgut Peqinit, i cili tashmë është në spital dhe po merr ndihmën mjekësore, por duket se policia ka zbardhur këtë ngjarje në kohë dhe është vënë në pranë nga autori me inicialet GK, 35 vjeç, dhe ai dyshohet se ka qelluar nga një kodër, pra nga kodrat e fshatit Progrër, dhe përpasoj është lënduar let punonjësi i policisë. Ndërkaq tashmë i ka kaluar materialet prokurorisë për kuptuar pra cili ka qenë qëllimi që shtetasi me inicialet GK ka qelluar dhe ku ka mbetur pra i plagosur punonjësi i policisë. Pra duket se kemi pasur një seri ngjarjesh në këto 2 ditë. Ndërka qeni, duke qenë se pak më para kishe një pyetje si do ndikoj karantina në situatën e krimit, dua të kujtoj këtu, ka një detaj interesant, është një organizat Global Initiative Against Transnational Organized Crime. Dhe një kolege jonë, pra Fatjona Medini, ka bërë një publikim që ka marrë pjesë në këtë dhe thot që në Shqipëria aktualisht forcat policore pra janë të angazhuara në linjën e parë për monitorimin e pra të mbylljes së vendit të karantinës. Marsi dhe prilli thuhet, është material anglisht, po e përkthej, marsi dhe prilli thuhet është sezoni për rritjen e bimëve të kanabisit dhe policia është e angazhuar me detyrat e saj lidhur me karantinën. Ndërkaq që rrjetet kriminale besojnë se shteti ka pa kapacitete për të parandaluar pra kultivimin ilegal të kanabisit dhe pritet që kjo të çojë në një rritje më të madhe të prodhimit të kanabisit gjatë muajve të verës. Pra ky është një detaj interesant që kjo organizat parashikon që gjatë muajve të verës kemi një kultivim pra më të lartë të kanabis, për shkak se si duket këta parashikojnë që gjatë marsit dhe të prillit të ketë pra mbjellje të pra energjitë e humbura të policisë në karantinë do kushtojnë diku tjetër. Do kalojmë në një hapësirë publicitare dhe më pas publicitetit do ndalemi për pak minuta tek Tirana. Çfarë ndodh në kryeqytet, por edhe në kryeqendrën, le ta quajmë kështu, të vatrës së epidemisë. Publicitet dhe rikthehemi. Rikthehemi në Open, atëherë shohim materialin për Tiranën. Tirana sipas deklaratave të policisë së shtetit. Materiali. Dhunë familje, plagosje, aksidente dhe arrestime. Kështu mund të përmbledhet komunikata që policia e shtetit ka shpërndar për median për sa i përket rendit dhe sigurisë në 24 orët e fundit në kryeqytet. 2 persona janë arrestuar në Tiranë dhe 2 të tjerë janë proceduar penalisht për disa vepra penale të ndryshme. Policia thotë se është vënë në pranga një 55 vjeçar me inicialet QS, pasi ishte shpallur në kërkim për dhunë në familje, pasi gjykata e shkallës parë kishte caktuar masën arrest me burg. Një tjetër shtetas me inicialet BG, 39 vjeç, banues në Shijak, u kap duke drejtuar mjetin në gjendje të dehur pa leje drejtimi. Nga ana tjetër është proceduar një 40 vjeçar me inicialet LL sepse në bulevardin Gjergj Fishta, pas një konflikti për motive të dobta, ka goditur me përforcues grushti metalik 2 persona të tjerë. Kurse një 21 vjeçar me inicialet e SHU procedua pasi në rrugën Alidemi, teksa drejtonte automjetin pa leje drejtimi, përplasi një automjet dhe bëri dëshmi të rreme pasi prezantoi pasagjerin si drejtues të automjetit. Materialet i kaluan prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë për veprime të mëtejshme. Berami, dhunë familje, plagosje, aksidente, arrestime?
Në fakt duhet të jemi realist që izolimi ose të paktën pengimi i fashave, kur fashat ishin minimale, fashat televizjes, u pasua në fakt edhe me paksim të kriminalitetit, kjo pikërisht prej faktit që njerëzit ishin të izoluar në banesat e tyre dhe rikthimi i lëvizjes apo lehtësimi i masave patjetër që do të sillte më shumë njerëz në rrugë dhe patjetër më shumë interaktivitet mes qytetarëve, të cilat patjetër që do ndiqeshin edhe me më shumë episode të tilla si ato të prezantuara në njoftimin e drejtorisë policisë. Ne duhet përgatitemi për këto tani. Nga kryeqyteti unë do theksoja si ngjarje më të rëndë në fakt ato të para 4 ditëve, ku një fëmijë një imitur vetëm 3 vjeçar dyshohet që është dhunuar barbarisht nga njerëku i tij, një ngjarje në zonën e Kamzës. Fëmia në fakt është tragjike pasi fëmia ka qenë i vetëdijshëm në momentin që është dërguar në spital dhe kanë qenë bluzat e bardha ato të cilat kanë sinjalizuar policin, pasi kanë konstatuar se fëmia i mitur kishte 3 brinj të thyera dhe po ashtu hematoma në trup, hematoma të reja dhe të vjetra, çka ka bërë që mjekët të dyshojnë që ai fëmijë ishte dhunuar edhe më herët. Ndërkohë që babai, pra bashkëshorti i nënës partneri i nënës tij, pasi ata bashkëjetonin, njerëku i fëmijës mitur, ka pretenduar në polici dhe mandej në gjykatë kur ai doli për masigurie, pretendoi që kishte qenë në banesë dhe fëmia ka rënë nga divani. Gjithsesi, gjykata e Tiranës vendosi ta lërë atë në masën e sigurisë arrest në burg për akuzën e keq trajtimit të miturve, një akuzë në fakt e rëndë që në rast se do të provohet që vërtet ai ka qenë Alfred Kazanxhi, është i dyshuari dhe nëse do të provohet se ai ka qenë autori i dhunimit barbar të fëmijës të mitur, mund të rrezikojë një dënim që shkon nga 10 deri në 20 vite burg. Mentor, një ngjarje realisht skandaloze, tmerrshme, tragjike, nuk gjej mbiemër për ta quajtur. Ngjarja e Kamzës është absolutisht shumë rëndë, një nga ato që shërben për të horror, si mund të lëndohet një fëmijë 3 vjeç, si mund janë të gjitha elementet e saj janë të tmerrshme, por më rëndë është qëndrimi apo pozicioni i nënës së fëmijës, pasi nëna në fundit është ajo që përballet me bishën për të mbrojtur fëmin. Në këtë rast nëna, nëse gjithçka që thu deri tani është e vërtetë, është bërë krah me bishën duke mbrojtur dhunën ndaj fëmijës saj në atë moshë. Lidhur me situatën në përgjithësi në kryeqytet që ju prezantuat në atë insertin pak më parë, nëse referohemi thjesht asaj komunikate policie, mendoj që s'ka ndonjë gjë për t'u alarmuar, është një qytet me rreth 900.000 banor, diku ka një aksident rrugor, diku ka një të dehur që ecën pa patent, diku ka një tentativë vrasje, diku ka një grabitje, kështu me radhë. Janë ngjarje me të cilat të përballet policia në çdo vend, në çdo shtet, në çdo qytet, në çdo situatë. Ajo që pritet tashmë me një ndjenje jo kurioziteti në aspektin e mirë, është fakti çfarë impakti social do të ketë karantinimi i shoqërisë. Është një eksperiencë e panjohur për askënd, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, ku për rreth 2 muaj të gjithë njerëzit, kush më pak e kush më shumë, të izolohen brenda shtëpive, brenda mjedisëve të tyre të banimit, dhe ende nuk dim se çfarë ka prodhuar kjo nga aspektin psikosocial. Dhe si do të reagojë shoqëria ndaj kësaj mbyllje, ndaj kësaj mohimi lirie që ju bë, qoftë me dëshirë, qoftë me urdhër të qeverisë. E cila do ketë dhe pasojat e veta në ekonomi, papunësi do ketë. Tani, pasoja në ekonomi është absolutisht e padiskutueshme, sepse është konfirmuar që tani biznesi ka ngritur flamurin në kuq prej javësh dhe kriza nuk ka nevojë për shumë ekspertizë për të kuptuar që kriza ekonomike do vi. Se sa impakt do ketë kjo në rritjen e kriminalitetit në përgjithësi, pasi krizat ekonomike pjellën edhe kriminalitet, njerëz që vjedhin për tu. Po, që nga krimi ordiner e më lart pastaj, patjetër. Ajo që mbetet për tu parë pastaj është nëse do
le të themi, do përmbushet ajo profecia psikologëve që ky izolimi brenda në shtëpi do krijojë një lloj stresi, ka krijuar ndoshta edhe do të shpërthejë në forma të ndryshme ku njerëzit të dalin të lirë. Shpresoj që të mos jetë e vërtetë, shpresoj që të gjithë njerëzit pas këtyre ditëve të dalin dhe të rikthehen në punët e tyre të zakonshme për të fituar kohën e humbur, të nxitojnë të kapin kohën gjatë cilës ishin brenda, por gjithsesi mendoj që një lloj reflektimi kjo do ta ketë edhe në situatën e rendit dhe në këtë rast për të mos qenë vetëm kërkues dhe për të mos thënë që ç'bën policia pasi ishin të gjithë dëshmitar të asaj çfarë bëri policia gjatë këtyre ditëve kur do duhet të bindet dhe të pabindurit për të shkëtuar vetën dhe të tjerët, do duhet një lloj kontributi dhe bashkëpunimi nga gjithë anëtarët dhe pjesëtarët e shoqërisë për të qenë bashkëpunues në këtë situatë. Më shumë se kur, patjetër. Sulo, duhet përgatitemi për një situatë rendit paqartë për shkak të pasojave që parimisht do të sjellë karantina. Janë pasoja të cilat diskutohen sot në të gjithë botën. Po duhet të bëjmë një ndarje më parë, domethënë midis të themi krimit në familje, krimit ordiner, dhunës në familje dhe krimit organizuar, apo vrasjeve me paramendim të organizuara siç kishim në rastin e dieshëm. Duke u ndalur te pjesa e parë, te efektet e mbylljes, e efektet e pandemisë, do thosha se tashmë i kemi efektet, ato janë dhënë edhe nga sociolog dhe psikolog, përgjatë gjithë historisë kanë dalë përfundimet që mbyllja sigurisht krijon ankth, krijon rëndesë psikologjike dhe përpasoj çlirohet në dhunë të ata tipa që kanë atë ndërtim. Dhe rastet të dhunës brenda familjes ndaj grave më së shumti, me urdhër mbrojtje, që kanë qenë edhe me urdhër mbrojtje dhe që janë thyer këtë ditë, shembuj, lajme, raportime, kemi pasur disa, ndaj fëmijëve, si fatkeqësisht rasti i fundit që u raportua te ju. Pra do kemi një rritje fatkeqësisht të kësaj situate, të krimit, të dhunës brenda familjes, të dhunës për shkak të mbylljes, për efektet psikologjike që u thamë. Pjesa tjetër e krimit të vërtet, e krimit të organizuar, jemi në fushën e parashikimit, pa ajo që mund të thuhet është që edhe krimi nuk e ka të lehtë me mbylljen dhe me rënien e shoqërisë, me mbylljen e jetës dhe me rënien e ekonomisë. Por sigurisht do me thënë që në momentin që është në vështirësi, edhe krimi do agresohet, edhe krimi mund të bëhet më i dhunshëm dhe fatkeqësisht krimi shqiptar e ka karakteristikën e dhunës dhe të ashpërsisë së tij të njohur në vite. Kohë jo të lehta na presin, të përgatitemi të gjithë. Unë i kam ezauruar minutat. Faleminderit Bora, Bajrami, faleminderit mentor Kikia, Arion Sulo, faleminderit gjithë që ishit me mua, faleminderit shumë. Do të shihemi sigurisht në emisione të tjera, pasi sigurisht që rendi, ekonomia dhe shëndetësia do të jenë tre shtyllat kryesore për të cilat do kemi nevojë, jo vetëm të flasim, por edhe të kuptojmë se çfarë ndodh këto ditë. Ky ishte minutazhi Open për sonte, më shkurtër se zakonisht, me një orë, pasi pas nesh do të kemi një publikim të Top Story, një material ekskluziv nga Top Story në ambientet e infektivit. Atë në mirë bashkë, shihemi nesër në orën 21.